Mirëmbrëma, mirëmbrëma të bekuar. Ju përshëndes nga Kölni, Gjermani. Dhe ja. Po juftoj të jemi live edhe të dëgjojmë fjalën e Perëndis dhe Zot faleminderit. Faleminderit për fjalën tënde Zot, faleminderit që je me ne. Faleminderit Zot që ti drejton, ti bekon Zot, ti je dhe kur ti je me ne Zot, kush mund të jetë kundër nesh? Prandaj Zot, jepi fjalës tënde tani, autoriteti jepi fjalës tënde Zot, atë për të cilën ti e ke nisur sot, për të ndryshuar situatat, për të na ndryshuar ne, për ndryshuar zemrat tona Zot. Dhe Zot, të lutemi frymë shenjtë, shpirti shenjtë i Perëndis merr tani autoritet dhe kudo që ne jemi Zot, bëhet të gjallë fjalën, bëhet të gjallë dhe vepro Zot. Fol nëpërmjet gojës time dhe sill zemrat e duhura që kanë nevojë për këtë fjalë sot Perëndi. Sepse ti i di zemrat, unë mund të them sot sill 300 vetë më ndjekin live, sill 700 vjet më ndjekin live. Por Zot, unë do të lutem, sill ata sipas zemrës tënde që kanë nevojë për këtë fjalë sot, Zot. Ti i di, ti i njeh, ti prandaj mblidh ata që janë për ta kjo fjalë. Edhe sigur janë 10 veta, 10 veta Zot, sepse atyre ju duhet kjo fjalë. Edhe nëse janë 3000 veta, 3000 veta Zot, sepse atyre ju duhet kjo fjalë. Pra Zot, le të vinë sot ata që ju duhet kjo fjalë që është e jotja Zot. Perëndi, faleminderit dhe ja, na jep të gjithëve një kohë paqeje. Të gjithëve jepu qetësi Zot dhe të mund të marrin kohë dhe të thonë, ej, do ta dëgjoj, do dëgjoj sot fjalën, shikojmë çfarë do na thotë. Zot Perëndi, ti që je i mirë sot, ti që nje mendjet tona, bëj që mendjet tona Zot të nënshtrohen ty edhe të mund të marrin fjalën tënde dhe të mos fantazojnë Zot me gjërat e botës. Të lutemi Zot, ti që nje zemrat tona, që nje ndjenjat tona Zot. Bëj që ndjenjat tona të nënshtrohen ty dhe jo atyre që ne kemi kaluar gjatë ditës, jo atyre që ne kemi përjetuar gjatë ditës sot. Ne duam të jemi në ty dhe për ty sot, tani dhe gjatë gjithë natës në vazhdim. Në emrin e Jezus Krishtit, Amen. Të dashur, ne ndjej në zëmër që ta fillojmë së pari me këngën Jam i Lirë. Dhe unë duaj që të ne ta ndjekim bashkë të këngë. Sepse Zoti na ka bërë të lirë. Zoti Jezus Krisht na ka bërë të lirë. Jetë për fjallën të ndëllun jam dhe vite ti Zot dhe ti kam
Haleluja! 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 Jam i lirë, jam e lirë! Haleluja, Zotit qof laftia! Jotja është pushteti dhe fitoria, Zot. Shtë është e jotja. Faleminderit, Jezus. Faleminderit, Jezus. Falni pak, sepse s'po e gjeja në kësaj. Pra mirë mbrëma dhe një herë. Mirë mbrëma edhe një herë të gjithve, ju përshëndes. Edhe laftia i qoftë Zotit për çdo njërin që sot është live, tonë të përshëndes. Atëherë të përshëndes edhe një herë kështu. Atëherë Ervin të përshëndes, Tone të përshëndes, Mira përshëndetje, Bekime, Jetmira Bekime, Agron Bekime, Populli Zotit, Bekime dhe Mirëmbrëma. Lavdia i qof Zotit dhe faleminderit që keni ardhur. Faleminderit që keni marrë kohë nga koha juaj për të kaluar bashk. Roza Mirëmbrëma dhe faleminderit Perëndis, Elia, Aurora, Darli. Lavdia i qof Zotit dhe faleminderit edhe një herë për kohën që ju keni lënë gjërat tuaja dhe dëshironi të kalojmë kohë bashk me Perëndin. Lavdia i qof Zotit, Motor e Fie Mirëmbrëma, Siri Mirëmbrëma, Darli Mirëmbrëma, Fitore Mirëmbrëma, Leonora Mirëmbrëma, Blerina, Izaura Mirëmbrëma dhe Bekime të gjithëve. Lavdia i qof Zotit. Dhe para se unë të filloj, dua që të lutemi bashk dhe edhe njëherë bashk, si i thonë. Se unë luta njëherë, po isha vetë fare, kështu që tani që erdhët juve disa, lutemi edhe njëherë. Faleminderit Perëndi për përbashkësinë, faleminderit për unitetin, faleminderit Zot që je në mesin tonë, faleminderit Zot për çdo mrekulli që ti po bën. Faleminderit Zot i mishenjtë që megjithëse punojmë gjithë ditën dhe vërtet sot në darkë thash jam kaq e lodhur, por Zoti na e forca të reja. Ti na ri për të rinë Zot i mishenjtë dhe faleminderit Perëndi që burimi jon je ti, Zot. Faleminderit që ti je burimi forcave tona. Dhe Zot, të gjithë që kemi nevojë për forca të reja, na i jep sot, Zot. Të gjithë ne që kemi nevojë për më shumë dituri, na i jep sot. Zot, gjithçka na udhëhiq dhe na drejto, Zot. Në emrin tënd e lëm çdo gjë në dorën tënde dhe themi po dhe amen. Amen, amen, amen. Pra ju përshëndes edhe një herë të gjithëve. Dhe ashtu siç ju e lexuat, edhe sot unë desha të ndaj fjalën një fjalë në lidhje me ligjet. Ne dim që çdo gjë në këtë tokë është krijuar nëpërmjet ligjeve. Dhe të gjithë e dim që mbrapa këtij universi të përkryer, mbrapa këtij qielli të përkryer, që është çdo gjë me përpikmëri, ne dim që është një krijus. Është budallallëk të themi që nuk ka një krijus, sepse tashmë edhe nga gjërat më vulgare, ne e dim që çdo gjë ka një krijus. Nëse ne shikojmë avionin, ne e dim që mbrapa atij avioni është një shpikës, është një krijus që e ka marrë idenë për avionin, që gjithmonë e më shumë u përmirësua dhe ja ku është avioni. Ne e dim shumë mirë që mbrapa asaj makine, që ne ngasim çdo ditë, mbrapa asaj është një krijus. Është një që e ka prodhuar, është një që ka pasur ideni pari dhe që e kem e sot ne në përdorim. Mbrapa kësaj lampe, pikrish kësaj lampe që në ndrit, edhe mbrapa saj është një kryus. Dikush që ka pasur iden, e ka zhvilluar dhe ne kemi lampën sot në shpi. Pra, edhe në autostradat ku ne jemi duke udhëtuar çdo ditë, makinat, rrugët ku jemi duke udhëtuar çdo ditë, nuk janë krijuar vetë. Asnjë autostradë, ne fjetëm u ngritëm në mëngjes, rrugat ishin të gjitha të ndara mor vlla. Autostrada për në Sarandë, autostrada për në Greqi, autostrada për në Gjermani, gjitha ishin gati. Jo, edhe mbrapa këtyre është dikush që ka pasur iden, dikush që i ka vënë në punë. Pra, mbrapa gjithë shkaje që ne shikojmë, është budallëk të themi që nuk ka krijus. Sepse kur gjërat që ne prekim, edhe mbrapa këtij kësaj xhami, edhe mbrapa kësaj që e kam për bukuri aty që e kam dhurat nga Meno edhe nga Viola, edhe mbrapa kësaj
Janë dy krijus, është Viola dhe Meno. E kam bërë me foton, pra edhe mbrapa çdo gjëje që ne shikojmë, është një krijus. Mbrapa çdo libri. Nëse do të marr tani desha të marr një nga librat e mi këtu që kam botuar, po s'po e gjej tani se ku janë. Që të tregoja një nga librat e mi. Do më thënë edhe ato libra që i kam shkruar. Ti e merë në dorë, e shikon libri, por jam unë mbrapa ti libri, ose është dikush tjetër që e ka shkruar. Pra mbrapa gjithë shkaje është dikush që e ka prodhuar, dikush që e ka pasur ide. Edhe mbrapa këti globi toksor. Edhe mbrapa këti qielli që ne shikojmë pa fund. Edhe mbrapa gjithë kësaje që ne shikojmë dhe prekim, është një krijus. Edhe mbrapa gjithçkaje që ne nuk e prekim dot, është gjithmonë një krijus. Pra, kjo është 100% e sigurt që krijimi ka një krijus. Dhe ky krijus nuk i ka bërë gjërat si rastësi. E ka bërë tokën, e ka hedhur dhe tha, toka, me të bëjë si të doj, dhe toka u zhvillua dhe ja ku jemi ne sot. Ose, i hodhi hyjet, i prodhovi hyjet dhe i hodhi hyjet, fap, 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 dhe ato gjitha zunë nga një vetë mor vla dhe u drë, pikërisht mor rotulojnë rreth tokës, rreth diellit të mënyrë të përkryer, me gjithë se krijusi i hodhi këto kështu si deshi. I jo të dashë. Krijuesi e ka bërë qëto që me përpikëmëri. Zoti gjithësi, Zoti Abrahamit dhe Isakut dhe Jakobit, Zoti ynë, i ardhur në mish në emrin në Jezus Krishtit, ka bërë çdo gjë në mënyrë të përkryer. Çdo gjë është me përpikmëri dhe me ligje dhe rregulla. E di, shumë më përpara njerëzit nuk i njihnin ligjet. Thjesht mendonin që është një krijus që i ka bërë çdo gjë që ndron, por me kalimin e kohës janë njohur shumë ligje. Dhe një ligj i tillë është ligji i rëndesës. Çfarë është ligji i rëndesës? Ligji i rëndesës është fuqia tërheqëse e tokës. Çdo gjë që kalon orbitën e tokës, ky ligj është në funksion vetëm për tokën. Brenda tokës dhe toka tërheq njëkohësisht është fuqia tërheqëse edhe me planetet, edhe me hënën, që është baticat, zbaticat, pra janë të gjitha këto janë fuqia është ligji i rëndesës. Dhe sa po futet një diçka në sa këto ligje për njeriu për të tërhequr dhe për të rënë poshtë në tokë, është vetëm nga në orbitën e tokës. Pra toka ka një si mbështjellse, ka si një kapot, si i thon fjalës, fuqie që nuk shikohet. Nuk mund të shikohet, nuk mund të preket, por dihet që kur kalon orbitën, fillojnë ligjet të tjera. Koha, për shembull, është e matshme vetëm kur jemi në tokë. Në tokë mund të matet koha. Dhe nëse shkencërisht tani vrimat e zeza që qëndrojnë në tokë, në qiell, që janë disa vrimat të zeza, atje masa e ajo koha ka komplet, është komplet irrelevant, nuk mund ta masësh. Nuk mund ta masësh kohën. Pra koha, ligji i kohës është për tokën. Ligji i rëndesës është po për tokën. Pra, shumë ligje, nëse nuk do të ishte ligji i rëndesës, ne të gjithë njerëzit do ishim duke fluturuar. Unë do fluturoja, do më thënë sepse pse, sepse nuk funksionon ligji i rëndesës, dhe kështu që të gjithë ne do ishim në ajer, gjithë librat do fluturonin, çdo gjë do ishte në ajer, do ishte një rrëmuj e pa parë. Pemët nuk mund të ishin në tokë, po të gjitha me rrenjë do fluturonin andej këtej. Pra, do ishte një rëmuj e madhe. Por Zoti i dha ligjin e rëndesës. I dha i bëri gjërat të forta për të mbjell në tokë dhe për të qëndruar në ta. Na dha neve që të mund të qëndrojmë drejt. Të mund të qëndrojmë drejt, jo të mund të ecim pa të fluturojmë pa një qëndrim e të përplasemi gjithandej, por Zoti nëpërmjet ligjeve të fizikës, nëpërmjet ligjeve që ai ka bërë, bën që njeriu të ecë, njeriu të qëndrojë me këmbë në tokë, pra është një ligj që Perëndia, krijuesi, ja ka dhënë tokës. Është janë tre ligjet e gravitetit. Janë tre ligjet e gravitetit. Dhe shiko, të tre këto ligje janë vënë në punë tani që i shërbejnë njerëzimit. Dhe një nga këto ligje, ligji i parë thotë që energjia, energjin mund ta shndërrosh
por nuk mund ta heqësh kurrë. Pra, çdo gjë thot është një energji. Pra, është diçka mbrapa gjithçkaje. Mbrapa gjithçkaje është forca e Perëndisë. Dhe çdo gjë thot ky ligj, ne mund ta shndërrojmë këtë forcë, por nuk mund ta shuajmë kurrë. Pra, Perëndia ka një forcë, ka dorën e tij në gjithçka. Dhe kjo energji, këtë forcë, çdo gjë Perëndia ja u ka lënë të hapur njerëzve për ta marrë, për ta përdorur. Shkencëtarët e shpjegojnë këtë vetëm kështu si një teori, po për ne besimtarët është shumë rëndë. Perëndia e ka hapur të lirë, e ka lënë të lirë forcën e tij, e ka lënë të lirë që gjithë secili të përfitojë nga kjo forcë. Të përfitoj të shpikin avionë, si që shpikin, pra ishte forcë e Zotit, ishte, në frym ishin tashmë këto gjëra. Dhe njerëzit thjesht sa ju dha natyre trup. Dhe kjo forcë e Perëndisë, si që thot dhe ky ligj, nuk mund të mbarohet asnjëherë, sepse Perëndia është forcë dhe pushtet dhe krijusi nuk mbaron kur. E di, më duket e ka thënë Newtoni, ka thënë një kështu një, më të kujtohet që në shkollë të mesme, po nuk e mbaj më ta më mirë, po kështu më duket se e ka thënë. A e ka thënë që, si kur unë të kisha një pik në themelin e tokës, kështu do me thënë, e përfëtëron të tokën që ishte një futbol, dhe thoshte të kisha një pik të qëndrushme në fund të tokës, të kisha dhe një lev po kaq të madhe sa të kaloja nivelin e tokës, unë mund të lëvisja tokën të gjithë dhe të hiqja nga vendi. Dhe kjo, kur jam bërë e krishterë, më ka ngellur këshu në mëndje sepse kam thënë kështu. Pika është Jezus Krishti. Dhe ajo leva e madhe që ka thënë Newtoni, është frymë e shenjtë. Pra, me Jezus Krishtin dhe me atë levën e frymës e shenjtë, të shpirtit shenjtë Perëndis, ne mund të lëvizim të gjitha këto ligje që mishërore, si i thonë, këto ligje që janë për botën materiale. Në botën shpirtërore janë komplet ligje të tjera. Por, pa ligje, asnjë gjë nuk funksionon. Nëse ne themi, Zot më verë në autoritetin tëndë, çfarë do të thotë? Zot më verë në ligjin tëndë. Nëse Perëndia do ta kishte krijuar këtë botë pa ligje, çdo gjë do të ishte rrëmuj. Dhe siç është në botën shpirtërore, mishërore, ashtu është edhe në botën shpirtërore. Një ligj tjetër është ligji i termodinamikës, një ligj tjetër, ligji nuk e di se si e ka i ligji ku përzien, ligji i... asë më kujtojë ta një ekshë. Ky ligj, për shumë nëse ne marrim një ujë të ftohtë dhe ujë të shumë të nxehtë dhe i bashkojmë, atër do të dali një ujë i vakët. Pra dhe ky është një ligj, bashkimi i dy gjërave. Bashkimi i dy gjërave të lëngshme. Okej, gjërat e lëngshme mund të përzien. Dhe këtu ose janë ligjet e termodinamikës që ne mund të kemi mikrovelën. Pa mikrovelën, për shembull, nëse nuk do ishte ligj zbuluar ligji i termodinamikës, nuk do të kishim as mikrovelën, nuk do të kishim shumë gjëra. Okej, nëse nuk do të ishte zbuluar që në tokë kemi val, atëherë nuk do të kishim as telefonin. As telefonin nuk do ta kishim, sepse çdo gjë u njerëzit kuptuan që ej, Perëndia me thënë ekzistojnë valë në këtë tokë, ekzistojnë sinjale, pra ndaj dhe i futën në punë këto, pra morën energjinë e Perëndisë, atë që Perëndia ka krijuar dhe e vunë në punë. Dhe, po përsëri dhe këto janë ligje, çdo gjë është një ligj që është në fuqi. Pra, ligjet e natyrës mbill dhe do të korrësh, ligjet biologjike, çdo gjë që ti do të mbjellësh, do të marrësh një ditë do të dal një, nga çdo farë që ti do të mbjellësh, do të dal një pemë apo do të dal një shkurrë apo do të dal pra ligji i biologjisë. Ligji botanikës, ligji i biologjisë që do të thënë gjithkush do të çiftëzohet, por shumë do të sjellin krijesa të reja. Njeriu do të çiftëzohet dhe do të sjellin fëmijët. Pra, çdo gjë është në një ligj. Motra ime dhe vllai im undua të them që asgjë nuk është rastësi. Asgjë nuk është rastësi, asgjë nuk qëndron thjesht sepse u krijuar nga rastësia. Çdo gjë është në mënyrë të përpikt, e bërë në mënyrë të përpikt, sepse Zoti jon është i përkryer dhe i përpikt në çdo gjë. Dhe e dini ju, këto ligje
Dhe çto gjë Zoti i ka bërë të përjetshme. Tek Zanafila 8:22 ai thot: derisa të jetë toka, nuk do të pushon kur se ekzistuari mbjellja dhe korja, të ftohtit dhe të nxehtit, vera dhe dimri, dita dhe nata. Zanafila 8:22. Pra Zoti thot, për aq kohë sa do ekzistoj toka, kaq kohë do të ekzistojnë dhe të gjitha ligjet që Zoti ka vënë. Dhe ne duhet të dim që edhe një qytet, edhe një shtet, edhe shteti Gjerman ka ligjet e veta. Shteti Shqiptar ka ligjet e veta. Çdo shtet ka ligjet e veta dhe ne jemi të detyruar në çdo shtet që ne jemi të respektojmë ligjet e këtij shteti. Nëse jetoj në Shqipëri, unë do të respektoj ligjet e shtetit shqiptar. Nëse jam në Gjermani, do të respektoj ligjet e shtetit gjerman. Nëse jam në Kinë, do të respektoj ligjet e shtetit kinez, ndryshe kinezi ta pret kokën, s'pyet fare. Kinezi ai s'ka çak çak edhe mbaroi filmin. Kështu që duhet të mbash ligjet në çdo vend. Pra kudo që ne jemi, duhet të mbajmë ligjet e atyre ku ne jemi. Dhe kështu është, çdo gjë atëherë ka edhe ligjet, edhe besimi jon ka ligjet e tij. Apostulli Paul thekson tek Veprat e Apostujve 25:8 që unë nuk kam më katuar as kundër ligjit të judenjve, as kundër tempullit, as kundër Cezarit. Pra Pali e thekson që në të gjitha kushtet ku a ishte, respekton të ligjet. Pra, a i respekton të ligjet e judenjve, respekton të ligjet e tempullit, pra, ati kur vinte në tempull, ishtë si që ishin ligjet, a i nuk thoshte që, ej, tani unë erdha unë në tempull, pa i qini që i këtot juve, sepse kjo nuk është e drejt, jo. Pra, as ligjet e Cezarit, pra, respekton të besimin e atyre njerëzve që ishtin atje, dhe gjithashtu edhe ligjet e shtetit. Pra, tregon që çdo gjë është nën ligj. Dhe të dashur, kështu ai thotë që tek Romakët 7, rreshti 4 dhe 6 thotë, kështu pra vëllezërit e mi, edhe ju që keni vdekur për ligjin. Pra do të thotë që në botën shpirtërore, nëse ne duam të jemi të bekuar, ne duhet të vdesim për ligjin, po si mund të vdesim për ligjin? Në botën shpirtërore, Zoti na ka dhënë ligjet në tek Izraelitët, kemi të gjitha ligjet tek ligji i përtërir, kur Zoti na ka dhënë ligjet se si. Por, atëherë, a janë të gabuara ato ligje? Jo, nuk janë të gabuara. Zoti është i shenjtë dhe çdo gjë që Zoti jep është e shenjtë. Por, çdo ligj, kur zvendësohet me një ligj tjetër, ligji vjetër e humb fuqinë. Pra për aq kohë sa ai ligj nuk është zvendësuar, ai është në fuqi të plot. Po kur ligji zvendësohet me diçka të re, atëherë ligji vjetër hiqet nga fuqia. Dhe kështu është parë në Jezus Krishtin. Nëse ne nuk do të njihnim Jezus Krishtin, atëherë ne do ishim gjithmonë nën ligj dhe do të zbatonim ato që Perëndia i kishte dhënë Izraelit. Por ligji që ju dha Izraelit u hoq me ardhjen e Jezus Krishtit. Dhe kur erdhi Jezus Krishti, ligjet shpirtërore morën një drejtim tjetër. Ato morën një drejtim tjetër nga ligji i meritimit, pra ishte ligji në botën shpirtërore, ishte ligji i meritimit. Pra ti duhet i meritoje gjërat me veprat e tua. Se ti si sillesh, çfarë bëje. Pra, ishte ligji i meritimit të gjërave nëpërmjet veprave. Me ardhjen e Jezus Krishtit, ky ligj u hoq dhe u dha ligji i hirit. Ligji i mëshirës së Perëndisë, që është dhuratë. Pra, ligji vjetër u zvendësua nga ligji i ri. Dhe, por nëse ne nuk do të njihnim ligjin e vjetër, nuk mund të hynim në ligjin e ri. Pse? Sepse nuk do ta kuptonim që ne ishim mëkatar. Ligji vjetër ne na tregon që jemi mëkatar. Nëse ti shikon ligjin e vjetër, do ta gjesh se s'bën mëkatin tënd atje. Dhe pikërisht nëpërmjet ligjit ne mësojmë që jemi mëkatar. Por me ligjin e ri ne hym jemi kalojmë në anën tjetër, ne jemi të shpëtuar sepse u vënë në funksion ligji tjetër, ligji i hirit, që do të thotë
Besimi në Jezus Krishtin na jep të drejtën të jetojmë në rregulla të tjera, në ligje të tjera frymërore. Pra të dashur, siç e lexojmë tek Romakët 7, 6, 4 dhe 6, ne do të lexojmë kështu pra vëllezërit e mi. Edhe ju jeni të vdekur për ligjin me anë të trupit të Jezus Krishtit, që të bashkohemi me një tjetër që u ringjall prej së vdekurish, që të japim fryte Perëndis, sepse kur ishim në mish, pasionet mëkatare që ishin me anë të ligjit vepronin në gjymtyrët tona, duke sjell fryte vdekjeje. Por tani jemi zgjidhur nga ligji, duke qenë të vdekur nga çka na mbante të lidhur. Prandaj shërbejmë në rrisin e frymës dhe jo në vjetërsin e shkronjës. Pra, apostulli Paul thot që ne tashmë kemi vdekur për ligjin dhe jetojmë në një ligj tjetër, në ligjin e hirit, për hir të Jezus Krishtit. Pra jo se ato ligje nuk janë të drejta, por ato janë plotësuar në Jezus Krishtin. Dhe janë shpikërisht ligji që na tregon që ne jemi mëkatar, por që Perëndia vendosi të na shpëtonte nëpërmjet hirit të tij. Pra ne hym në ligjin e hirit. Dhe të hirit dhe të mëshirës. Sepse pra ligji i vjetër u zvendësua me një ligj akoma më të lartë. Perëndia nuk ka një ligj për të dhënë diçka të keqe. Asnjëherë. Perëndia e hoqi ligjin e vjetër për të dhënë diçka akoma më të mirë, siç është hiri, siç është ligji i hirit dhe i mëshirës. Pra, ne u çliruam nga ligji i vdekjes. Ok? Ne ishim në ligjin e vdekjes dhe në ligjin e veprave, më falni, ne ishim në ligjin e veprave dhe tani jemi në ligjin e hirit. Po këto janë ligje shpirtërore, duam apo s'duam ne. Pra siç ishin ligjet, siç janë ligjet dhe siç janë ato të botës natyrore, ashtu janë dhe ligjet e botës shpirtërore. Dhe disa nga ligjet e tyre janë, pra kryesorja që ti duhet të kuptosh, është ligji i veprave është skualifikuar dhe është futur ligji i hirit dhe i mëshirës. Zoti e hoqi ligjin e vjetër për të vetë me në arsye për të dhënë diçka akoma më të lartë, ligjin e hirit dhe të mëshirës. Kështu që asnjë nuk mund të mbyrret që kam bërë vepra të mira, kam agjëruar kaq shumë, kam bërë kaq vepra të mira mor ti, kam ndihmuar të gjithë, ju kam dhënë të varfërve, kam qenë kaq i mirë. Atëherë, këto përpara Perëndis për të hyrë nuk mund të të shpëtoj. Nuk mund të të shpëtoj. Pra, Jezus Krishti është i vetmi shpëtim dhe ne jemi çliruar nga ligji i veprave dhe jemi në ligjin e hirit dhe të mëshirës. Pra, gjithashtu apostulli Paul thot, me ata që janë pa ligj, e kam bërë veten pa ligj. Ndonë se nuk isha pa ligjin e Zotit, por në ligjin e Jezus Krishtit. Pra, tek 1 Korintasve, kapitulli 9, rreshti 21, apostulli Paul thot që unë nuk isha pa ligj, e bëra veten pa ligj për ata, por unë jam në ligjin e Krishtit. Pra të dashur të krishterë, unë dua të të them sot, ndoshta ti thua që ne të krishterët nuk kemi ligje, ne të krishterët nuk kemi ligje, nuk kemi rregulla. Atëherë po të them që kjo nuk është besimi i krishterë. Në besimin e krishterë, ne kemi ligjet e Krishtit. Dhe të gjitha këto ligje të Krishtit, nëse ne nuk i zbatojmë, nëse ne nuk jetojmë në ligjet e Krishtit, atëherë ne do të jemi të krishterë të humbur, të krishterë që vetëm flen, të krishterë që vetëm vegjetojnë, derisa të vi fundi dhe të iki në botën tjetër. Pra, kështu janë ligjet shpirtërore dhe ato janë reale, duam apo s'duam ne. Dhe ndoshta ti thua që okej, që kur jam bërë i krishter, pse jam e smur atëherë? Jam bërë i krishter, pse jam e smur? Unë tani jam e krishter pse kam këtë luft, unë nuk duhet kisha këto luftra tani. Me që jam e krishter, asnjë gjë nuk duhet kisha ma. Atëherë ti duhet të kuptosh që djalli respekton shumë mirë ligjet shpirtërore. Ai e di dhe as kush nuk preket nëse nuk ka thyer një ligj shpirtëror. Edhe një herë, nëse ti nuk thyen asnjë ligj shpirtëror,
djali nuk ka të drejtë të të preki. Djali nuk mund të futet kot kur ti je kompleti drejtësuar dhe ai erdhi dhe të kapi. Jo. Çdo gjë ai respekton ligjet shpirtërore. Pra ai lejohet të zbatoj këto ligje. Pse? Sepse Zoti është i drejtë. Kur Zoti e ka vënë ligjin, atëherë edhe Zoti e zbaton atë. Nëse unë do t'i thosha fëmijës tim, mos shiko televizor, por ama vetë do ulesh ai do shikoja gjithë ditën televizion. Atëherë, a ishte kjo e drejtë përpara? A ka të drejtë fëmia im ta respektoj ligjin? Jo. Nëse unë i them fëmijës tim, mos e pi cigaren. Kurse vetë dalë dhe pi cigaren, atëherë, më falë, a ka mund të drejtë i them fëmijës tim mos e pi cigaren, kur unë vetë e pi? Nëse unë shkoj dhe pijem dhe bëjmë tap dhe i them fëmijës tim mos pi, atëherë nuk është fëmija im për të më thënë, po shko me shiko vetën tënde. Ti bësh top tap fare dhe vjen më thua mua që mos pi. Pra, Zoti respekton rregullat që ai ka vënë, respekton ligjet shpirtërore dhe çdo gjë është në ligje shpirtërore. Çdo gjë funksionon me ligjet shpirtërore dhe djalli kur e kap jetën tënde, kur ai vjen dhe futet, ka të fut panik atakën, fut sëmundje, fut depresionin, fut varfërin, pra çdo gjë që djalli ka kapur, ai do të thotë që një ligj është thyer në jetën tënde. Një ligj ti nuk e ke zbatuar. Një ligj në jetën tënde nuk është zbatuar. Dhe gjithmonë, thua ti po si mund ta kuptoj njerëz që i thyej ligjet? Ti duhet të dish vetëm një gjë, që tek Romakët 7, 20, 25 është shkruar. Apostulli Paul shkruan dhe thotë: "Edhe nëse bëj atë që nuk dua, s'jam më vetë ai që e bëj, por është mëkati që banon në mua." Unë pra, po zbuloj këtë ligj, duke dashur të bëj të mirën, e keqja gjendet në mua. Në fakt, unë gjej kënaqësi në ligjin e Perëndis, si pas njeriu të brëndshëm, por shoh një ligj tjetër në gjymtyrët e mia, që lufton kundër ligjit të mendjes time, dhe që më bën sklav të ligjit të mëkatit, që është në gjymtyrët e mia. O, i mjeri unë që jam, kush do të më çliroj nga ky turp i vdekjes? I faleminderit, Perëndis, me anë të Jezus Krishtit Zotit ton. Unë vetë pra, me mendje i shërbej ligjit të Perëndis, por me mishin tim, ligjit të mëkatit. Pra, ne shikojmë që dhe në trupin ton janë dy ligje. Është ligji i mëkatit dhe është ligji i frymës. Dhe, pra, janë dy ligje që dhe vetëm në ne, nëse ne shikojmë jetën ton, vetëm nëse shikojmë mishin ton, janë dy ligje që luftojnë njëra tjetrën në trupin ton. Pra mishi kërkon dëshirat e veta. Mishi kërkon të çon gjithmonë të tërheq gjithmonë drejt mëkatit. Gjithmonë, megjithëse ti si nuk je i martuar, dëshiron të kryesh marrëdhënie seksuale pa qenë i martuar. Ose ti je i martuar dhe shkon domethënë me dikë tjetër. Ose ke mendime për dikë tjetër, sepse ti mendon ti thua që unë nuk kam shkuar kurrë, asnjëherë nuk e kam tradhtuar burrin tim. Asnjëherë. Po edhe nëse ti e ke menduar sikur e ke tradhtuar, tashmë e ke bërë tradhtim përpara Perëndis. Pra, apostulli Paul thotë që janë ligji i mishit lufton gjithmonë kundër ligjit të frymës. Në frymë ne jemi të lirë, kurse mishi kërkon të na mbajë sklavë. Dhe ligji i mëkatit i jep djallit të drejtë mbi jetën tona. Dhe vetëm nëse ne jemi të drejtësuar, pra pa mëkat, i hiqet e drejta djallit. Izraeli e kërkonte këtë drejtësi. Izraeli e dinte që ligjet, gjitha ato ligjet që ata kishin, po të drejtësoheshin tek Perëndia, atëherë nuk i dushin më këto ligje. Dhe shkruat e Romakët 9:31, ku është shkruar, ndërsa Izraeli e kërkonte ligjin e drejtësisë, por nuk arriti në ligjin e drejtësisë. Pra ne e shikojmë që në botën shpirtërore është një ligj që quhet ligji i drejtësisë. Dhe pa ligjin e drejtësisë nuk mund të shikoje Perëndin. Nuk mund të shikoje Perëndin. Prandaj dhe apostulli Paul thotë tek letra e Romakëve që në Krishtin unë jam drejtësuar.
Dhe kush është drejtësuar pra ligj shpirtëror i pari ky është. Kush është drejtësuar në Jezus Krishtin mund të shikoj Perëndin. Pra janë disa ligje që unë kam nxjerrë me pika dhe një ligj i parë është nëse nuk drejtësohemi në Perëndin, nuk mund të shikojmë. Nëse nuk drejtësohemi në Jezus Krishtin, nuk mund të shikojmë Perëndin. Asnjë i pa drejt nuk mund të qëndrojë përpara Perëndis. Izraeli e kërkonte drejtësinë, por ishte e pamundur të arrinte nëpërmjet veprave. Dhe ky ligj i drejtësisë u përmbush në Jezus Krishtin. Vetëm një njeri i drejtësuar mund të shikojë Perëndin. Pra të dashur, shumë njerëz thonë do të rrinë një natë pa gjumë dhe do të agjëroj dhe ose do të rri gjithë natën, do të lutem sepse dua të shikoj Perëndin, do të bëj këtë vepër sepse dua të shikoj Perëndin. Të gjitha janë të kota sepse ligji thotë, ligji shpirtëror thotë, vetëm ai që është drejtësuar në Krishtin Jezus, vetëm ai mund ta shikoj Perëndin. Nuk ka asnjë rrugë tjetër, nuk ka asnjë rrugë tjetër dhe ky është ligji i parë. Dhe ligji tjetër është ligji i shpëtimit. Pra, ligji frymëror tjetër është ligji i shpëtimit. Dhe sepse është shkruar tek Veprat e Apostujve 4:12, ku është shkruar. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Haleluja. Sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohen. Pra, ligji i shpëtimit të njerëzve do të thotë që është një duhej një ligj që njerëzit të shpëtoheshin. Nga ka çfarë të shpëtoheshin? Gjithmonë nga prangat e diallit, gjithmonë nga vdekja. Pra ne e shikojmë që çdo gjë bëhet për jetën ose për vdekjen. Dhe për bekimin ose mallkimin, për të mirën ose të keqen. Zoti është gjithmonë i mirë, Zoti është gjithmonë bekimi, Zoti është gjithmonë jeta. Por është ligji tjetër i mishit dhe ligji tjetër që nëse më katon, ai i mbyll këto rrugë që ti të mos kesh bekimin, të mos kesh shëndetin, të mos jesh i shpëtuar. Dhe ligji i jetës dhe i shpëtimit thotë, kush nuk ka asnjë emër tjetër me të cilin ti do të shpëtohesh përveç se në Jezus Krishtin. Pra ligji i shpëtimit përmbushet kur ti merr Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar. Sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh. Sepse me zemër njeriu beson dhe me drejtësi dhe me gojë dhe njeri u beson në drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfimi për shpëtim. Pra edhe njerë, sepse po të rrëfesh me gojën tënde, se Jezus Krishti është Zot, dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia ngjalli prej së vdekurish, ti do të shpëtosh. Pra, për të shpëtuar jetën tënde, është ligji i shpëtimit dhe si i thonë, ti ke një libër me ligje edhe ke rregullat. Ligji i parë. Ligji i shpëtimit. Rregulli është, do të thënë çdo ligj ka një rregull, është ligji dhe ka rregullin. Gjithmonë kështu është, nëse ti do të marrësh ligjet shqiptare, nëse unë do të marr ligjet gjermane, dhe do të shikoj ligji i rrugor, ligji rrugor. Do të thënë ke ligjin, ke dhe pasojat nëse ti ose si të ta bësh më të mirë, si ta ti zbatosh ato më mirë. Dhe kështu është dhe ligji i shpirtëror. Ligji i shpëtimit, si viret në funksion? Vetëm nëse ti ke pranuar Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar dhe ti e di që Zoti e ngjalli atë prej së vdekurish. Pra ky është ligji i shpëtimit, që viret në funksion vetëm kur ti pranon dhe beson që Jezus Krishti është Zot dhe që Perëndia e ka ngjallur prej së vdekurish. Tjetër është ligji i besimit. Ligji i besimit. Ligji i besimit është nëse ti, neni ti është, nëse ti mund të besosh, çdo gjë është e mundur për atë që beson. Pra, me ligjin e besimit, ti mund të marrësh gjithçka.
Gjdo gjë që ti kërkon me besim në emrin e Jezus Krishtit, nuk ka asnjë gjë të pamundur për ty. Pra ligji i besimit, ligji shpirtëror i besimit është çdo gjë është e mundur për atë që beson në emrin e Jezus Krishtit. Ky, nëse ti beson në emrin e Jezus Krishtit, atëherë ti e ke plotësuar ligjin dhe çdo gjë është e mundur për ty. Çdo gjë, Zoti nuk thotë që kaq është e mundur, kaq nuk është e mundur. Kushdo që beson në emrin e Jezus Krishtit, çdo gjë është e mundur për ta. Dhe tek Hebrejt 11:6 lexojmë, pa besim është e pamundur ti pëlqesh Perëndis, sepse ai që i afrohet Perëndis duhet të besojë që Perëndia është dhe se është shpërblyesi i atyre që e kërkojnë. Pra, pa besim ti nuk mund t'i afrohesh Perëndis, nuk mund t'i pëlqesh Perëndis. Pra ligji i besimit është po kaq i rëndësishëm dhe pa besim ti nuk mund t'i pëlqesh Perëndis. Dhe vetëm me besim, sepse me besim, shiko, çfarë do të thotë konkretisht, ta shpjegoj akoma më thjesht. Çfarë do të thotë të besosh tek Perëndia? Sepse thotë tek Hebrejt 11:6, pa besim nuk mund t'i pëlqesh atij që dhe sepse pa besim nuk mund t'i afrohesh Perëndis, sepse ti nuk beson që ai është. Pa atëherë nëse ti nuk do të kesh besim, edhe do të thuash që Zoti është Zoti më do, Zoti erdhi në mish njeriu. Ti nuk mund ta prekësh Zotin. Nuk ka asnjëri që mund ta prek Zotin. Edhe thot që e preka Zotin. Ne kemi parë Zotin në vizione, unë e kam parë Zotin në vizion. Por fytyrën jo, e kam parë Zotin në vizion, por përsëri unë mund të them që pse aq është Zoti? Zoti është shumë erë më i madh. Megjithatë unë besoj me besim ne shikojmë Zotin. Vetëm me besim. Dhe prandaj të dashur, është kaq i rëndësishëm ligji i besimit. Dhe sepse përmes ligjit thot apostulli Paul te Galatas 2:19, sepse përmes ligjit vdiqja për ligjin, që unë të rroj për Perëndin. Haleluja. Pra, unë vdiqja për ligjin nëpërmjet besimit, përmes besimit unë vdiqja për ligjin. Nëpërmjet besimit, pra është besimi në mua që unë them unë vdiqja për ligjin. Okej, okay? Për ligjin e vjetër unë vdiqja që të rroj për Perëndin. Unë u kryqëzova bashkë me Krishtin dhe nuk rroj më unë. Haleluja, por Krishti rron në mua. Pra, nuk rroj më unë, por Krishti rron në mua. Ligji i besimit ma bën këtë real. Ligji i besimit ma jep këtë të vërtet në zemrën time dhe në botën shpirtërore. Okej? Okay? Nëse djalli vjen edhe thot që, ej, unë kam të drejt këtu. Dhe unë them, unë kam vdekur për mëkatin, kam vdekur për ligjin, roj për Krishtin, nuk roj me për ligjin. Pra në botën shpirtërore në përmjet besimit, unë shpall që unë kam vdekur në mish dhe rroj në frym për Krishtin. Haleluja, haleluja, ky është Zoti ynë. Dhe kemi ligjin e birësimit. Pas ligjit të besimit, në botën shpirtërore është ligji i birësimit. Këto janë ligje shpirtërore, janë reale, ekzistuese, dhe nëse ne nuk i dim këto ligje, atëherë ne vdesim nga padituria. Por ligji i birësimit është po kaq real, sepse Zoti na ka birësuar dhe na ka bërë bijtë e tij. Nëse ne nuk e dim që jemi bi, atëherë ky ligj do të jetë i kot. Atëherë Satani vjen edhe thot ti je skllav. Ti ke lindur për të vuajtur, për ty s'ka asnjë shpresë, ti je i humbur, askush nuk të do. Ti s'di asnjë gjë të bësh, kush të do ty? Por Zoti ka vënë në funksion ligjin e birësimit. Zoti e ka vënë në funksion, është real. Ditën që ti ke pranuar Jezus Krishtin si Zot, atëherë ti nuk je më i humbur, atëherë ti nuk je më i hedhur, ti nuk je më vetëm. Zoti thotë që viret në funksion ligji i birësimit dhe ti je bir i Perëndisë së gjallë. Sepse te Galatasve 4, kapitulli 4, rreshti 4 dhe 7 thotë,
Por kur u mbush koha, pra erdhi koha që Perëndia të vinte ligjin e ri. Prandaj Perëndia dërgoi birin e tij të lindur prej gruaje, të nënshtruar ligjit, pra një grua që ishte e nënshtruar ligjit. Çdo gjë Perëndia nuk i thevi ligjet, Perëndia respektovi ligjet njerëzore për t'i thyer ato në botën shpirtërore. Pra, ai erdhi vërtet në mish. Ai erdhi vërtet në mish, sepse nëse nuk do të kishte lindur në mish, atëherë nuk kishte të drejtë të thyente ligjet mishërore. Sepse ne në frym i janë thyer tashmë këto ligje. Ne të krishterët kemi vdekur për ligjet mishërore. Pse? Sepse Krishti i theu që në momentin që ai erdhi në mish njeriu. Vet fryma, vet fjala, vet Zoti, vet ai që ne nuk e shikojmë, u bë njeri. Pra fryma u bë njeri. Nga një shpirt pa trup, ai erdhi dhe mori trup njeriu. Laftia i qof Perëndis. Pra kur u mbush koha, kur Zoti tha tani erdhi koha, ligjet fund, sepse ligjet të tjera do të bëhen reale. Dhe ligji i birësimit, haleluja, që të shpengonte praj dhe njerë, por kur u mbush koha, Perëndia dërgoi birin e tij të lindur prej një gruaje, të nënshtruar ligjit, pra Zoti i respektoi të gjitha ligjet, që shpengonte ata që ishin nën ligj, që të shpengonte, pra pikërisht erdhi në ligj për të na shpenguar ne që jemi nën ligj. Që ne të fitojmë birërin, haleluja, që ne të fitojmë birërin, thot fjala. Dhe duke qënë se jemi bi, Perëndia dërgoj frymën e birit të ti në zëmra tona, që thëret Abba, o atë. Pra ndaj ti nuk je më shërbëtor, por birë, thot fjala. Dhe në qofë se je birë, je edhe trashëgimtar i Perëndis me anë të Krishtit. Haleluja! Haleluja, sa e madhe është fjala, lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Zotit ton, lavdia i qof Zotit ton. Pra ligji i birëris është në ty tani. Pra ndaj kur i ligu të vjen dhe të thot që, ej, si që ka vdekur mami jo të vdesësht dhe ti, si që ka vdekur tezja jo të vdesësht dhe ti, thua ej, stop, shht, stop, në emrin e Jezus Krishtit. Jashtë, nuk jam ma nën ligj, sepse si pas Galatasve 4, Perëndia Reshti 4 dhe 7, Perëndia Jezus Krishti erdi në mish njeriu nën ligj për të më shliruar mua që të mos jem më nën ligj. Dhe nga sklav dhe shërbëtor, më ka bërë birë dhe trashëgimtar. Ky është ligji birëris. Dhe ti ke të drejtë të kërkosh të drejtat e tua me ligjin e birëris. Perëndia ta ka dhenë dhe të ka bërë birë. Pra si pas Galatasve 4, Reshti 4 dhe 7, ti je i birësuar i Perëndis, është ligji i birësimit dhe të nuk je më shërbëtor dhe nuk je më sklav, por je birë dhe trashëgimtar. Pra kjo është një ligj tjetër shpirtëror, ligji i birësimit. Është ligji i paqes. Si fitohet praj dhe njerë, është ligji, pika e ligjit, dhe pastaj është si fitohet ajo. Pra është titulli i ligjit dhe pastaj se si e merti ata. Ligji tjetër është ligji i paqes. Kush është ai njeri që nuk do donte paqe? Kush është ai njeri që nuk dëshiron të ketë paqe? Por motra ime dhe vllai im, nëse ne nuk njohim ligjet shpirtërore, ne nuk mund ta marrim paqe. Janë ca rregulla që ne duhet të plotësojmë. Vetëm kur i plotësojmë këto rregulla, ne mund të themi tek Perëndia e dua paqen time, Zot më jep paqe. Atër ligji i paqes kërkon. Mos u shqetësoni për asgjë, thot fjala. Por në çdo gjë, ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndis, me an lutjesh dhe përgjërimesh, me lavdërim, dhe paqja e Perëndis që atë i kalon çdo zgjuarësie, do të ruaj mendjet tuaja dhe zemrat tuaja në Krishtin Jezus. Më duket është zemrat tuaja të parat dhe pastaj mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Pra Filipianët 4, Reshti 6, 7. Motra dhe vëllezërit e mi, nëse ti dëshiron paqen, ligji i paqes kërkon, duhet të plotësosh rregullat e ligjit të paqes. Pra, nëse do paqe në mendjen tënde, nëse do paqe në zemrën tënde, nëse do paqe në shpirtin tënd, fjala thot, mos u merakos për asgjë. Mos u merakos për asgjë, thot fjala.
por parashtrojani lutjet tuaja Perëndis. Kërkesat tuaja çojani Perëndis. Nëpërmjet lutjes dhe përgjërimesh dhe me falënderim. Kështu, pasi ti e ke bërë këtë, pra fjala na mëson që burimi i heqjes së paqeve tona, burimi i rrëmujave i shqetësimeve tona në shpirtin ton, është kur ne nuk ja japim problemet tona Perëndis. Kur ne nuk ja besojmë Perëndis shqetësimet tona, po kërkojmë t'i mbajmë vetë e t'i zgjidhim vetë. Pra ligji i paqes është: mos u shqetëso për asgjë, por për çdo gjë parashtroja kërkesat Perëndis me anë lutjesh, përgjërimesh dhe me falënderim. Dhe pasi e ke bërë këtë, paqja e Perëndis, që ja te i kalon çdo sqruarsie, do të ruaj zemrën tënde dhe mendjen tënde në Krishtin Jezus. Pra ky ligj është real, duam apo s'duam ne, ky ligj frymëror është real, edhe për të pasur paqen, ti duhet të respektosh rregullin të mos shqetësohesh dhe çdo problem tendit t'ja japësh Perëndis. Vetëm kështu ky ligj ka të drejtë të zbatohet në jetën tënde. Ligji tjetër është ligji i çlirimit nga dënimi. Ligji i çlirimit nga dënimi. Më thënë, pas ligjit paqes, ne kemi ligjin e çlirimit nga dënimi. Ndoshta duhet i kisha shikuar pak radhën, ta kisha vënë më përpara këtë, po kështu e ndjeva në frymë që ta vija tani. Ligji i çlirimit nga dënimi. Si çlirohemi nga dënimi? Tani pra, nuk ka asnjë dënim për ata që janë në Krishtin Jezus, që nuk ecin sipas mishit, po sipas frymës. Sepse ligji i frymës i jetës në Jezus Krishtin më çliroi nga ligji i mëkatit dhe i vdekjes. Haleluja. Ligji i çlirimit nga dënimi është që ti të besosh në Krishtin Jezus dhe të mos i bindesh mishit. Pra të mos ecësh sipas mishit. Ligji, çlirimi nga ligji i dënimit, që ti të mos dënohesh, është të mos ecësh sipas mishit. Pra, të mos ecësh sipas mishit nuk do të dënohesh. Okej, okay, nëse ti thua, okej, okay, Jezus, Jezus, por pastaj vete dhe merë drogë, merë heroin, merë kokain, merë hapje gjumi pa limit, atëherë, qëfar mund të presësh? Okej? Okay? Nëse ti nuk do të dënohesh dhe të respektohet ligji i çlirimit nga dënimi, është bindju Jezus Krishtit. Mos ecë si pas mishit, por si pas frymës. Mos i plotëso dëshirat mishit. Pra këtë thot fjala, sepse ligji i frymës i jetës në Jezus Krishtit të ka çliruar nga mëkati i vdekjes. Pra mëkat dënimi i gjithçkaje është vdekja. Dënimi i çdo gjëje është vdekja. Por Jezus Krishti na ka çliruar nga ligji i vdekjes dhe prandaj thot për të pasur lirinë dhe për të mbajtur çlirimin është mos, ligji i çlirimit nga dënimi është mos ju bind mishit. Tjetër kemi ligji i dominimit të frymës së shenjtë ose shpirtit të shenjtë mbi mishin. Gjithmonë fryma dominon mbi mishin. Nëse ne duhet të kuptojmë një gjë. Mishi është i dobët dhe kalimtar. Gjithmonë. Perëndia është i përjetshëm dhe pa fund. Forca, fuqia dhe pushteti e ka Zoti ynë. Prandaj ligji është dhe ligji shpirtëror ku fryma dominon mbi mishin. Kështu këtë e lexojmë tek Romakët 7:8. Në fakt mendja e kontrolluar nga mishi është armiqësi kundër Perëndisë, sepse nuk i nështrohet ligjit të Perëndisë dhe as nuk mundet. Prandaj ata që janë në mish nuk mund t'i pëlqejnë Perëndisë. Nëse fryma e Perëndisë banon në ju, ju nuk jeni më në mish, por në fry. Pra të dashur, ligji ku fryma dominon mbi mishin. Si dominon? Kur ne ripërtërim mendjen tonë.
Pra ripërtërimi i mendjes tonë, duke e mbushur me fjalën e Perëndisë, ne jetojmë në frym dhe jo në mish. Dhe nëse ne kemi dominuar në frym, nëse ne kemi lënë frymën të dominoj, atër mishi do t'i bindet frymës. Sa e sa dëshmi kam dëgjuar këta, që për një grua përshumë që kishte kancer në gjoks dhe i kishin thënë doktorët që nuk ka shpresë. I kishin thënë bëu gati sepse ka që ishte jeta jote, do më thënë sepse shpërapur po thuese në të gjithë trupin. Por çfarë bëri ajo? Ajo pikërisht vuri në punë, pikërisht këtë liqë, ku tha fryma dominon mbi mishin. Dhe çfarë bëri? Ajo mori dhe shpalte vetëm fjalën e Perëndisë. Perëndia nuk do që unë të vdes, unë nuk do të vdes, por do të rroj që të shpall veprat e Perëndisë. Unë do të rroj, unë do ta shikoj veten sepse do ta shikoj veten të moshuar plak sepse Perëndia do që unë të rroj. Edhe duke shpallur jetë, duke shpallur jetë, edhe sot e kësaj dite, pas 27 vitesh, a 30 vitesh më duket, është total fit. Edhe të gjithë i mëson dominoni mishin në përmjet frymës. Pra, ligji i dominimit të frymës mbi mishin, do të thot që ti ti marrësh bekimet në frymë, ti ti shpallësh në frymë, ti ta dish që Zoti kur tha u krye, kur tha u krye, do të thot që ti dha të gjitha çfarë ti ke nevojë. Prandaj, ky ligj është real. Nuk janë vetëm fjalë që ti thua, që thua, okej, të ja fut kot tani që jam e shëruar kur unë jam e smurë, edhe ti ke dyshime, atëherë unë po të them që ligji i dominimit të frymës mbi mishin është real. Dhe nëse ne rrojmë në frymë, ne e dim çfarë Zoti ka bërë për ne, atëherë çdo gjë që ne do të shpallim, do të mishi do t'i bindet. Nëse ti shpall shëndet, nëse ti shkon për lutje për shkakun dhe thua, "Ok, si ajo motër që tregovi për stomakun, për kancerin në stomak." Pra, ajo shkoj për lutje. Dhe çfarë u bën ato momente? Ose në përçlirime, kur unë lutem për çlirime, ose dikush tjetër lutet për çlirime, të më thë, kur them që ej, në emrin e Jezus Krishtit, jashtë. Çfarë bëjnë në të vërtet? Pra, fryma dominon mbi mishin e njeriut dhe Zoti është gjithmonë më lartë se frymrat e djallit. Është gjithmonë, ata janë gjithmonë poshtë këmbëve të Krishtit. Pra të ke Efesianët 1:19 shkruhet që çdo gjë, çdo principat, çdo fuqi është nën autoritetin e Jezus Krishtit. Pra ky ligj është real. Motra ime, ligji i dominimit të frymës mbi mishin është real. Jezus Krishti dominon gjithçka, është mbi gjithçka. Duam apo s'duam ne, do kjo botë apo nuk do. E njohin Jezus Krishtin apo nuk e njohin, gjërat janë reale, ekzistojnë, janë në fuqi. Ky ligj shpirtëror është në fuqi që Krishti dominon mbi gjithçka. Duan apo s'duan të tjerët. Pra, çdo gjë në botën shpirtërore është në autoritetin e Jezus Krishtit. Dhe çdo gjë në frymë ne i kemi tashmë. Dhe ne duhet të mësojmë këtë ligj ta vëmë në punë. Ashtu si mikja ime tha, unë e shpalla vjera ime, nuk do të vdes, nuk është e smur. Edhe vjera ime e saj është mirë, lavdia i qofë Zotit. Pra çfarë ishte kjo? Pikërisht ishte ligji i dominimit të frymës mbi mishin. Edhe mbi frymrat që dominojnë mishin. Pra, dominimi mbi çdo vepër të Satanit. Haleluja. Pra, kemi gjithashtu ligji i frikës, i çlirimit nga frika. Si mund të çlirojmë nga frika? Ligji i dëbimit të frikës. Tek fjala tek Romakët 15:16 thuhet, sepse ju mos keni frikë, sepse ju nuk keni marrë një frymë robërie që të keni përsëri frikë, po keni marrë frymën e birërisë. Haleluja, pra edhe njerë, Perëndia thot ti duhet ta dish që je biri Perëndisë. Sekreti për të çliruar nga fryma e frikës, pra ligji i dëbimit të frikës, është siguria që ti je bir i Perëndisë. Kush mund dhe njoja se sa i madh është Zoti jot?
Kush mund t'ja marrë perëndis fëmijën e tij nga dora? Ne jemi njerëz, edhe kush guxon të më marrë fëmijën? Unë do të bëjmë një luan për të mbrojtur fëmijën tim. Aq më shumë perëndia. Prandaj, ligji i dëbimit të frikës kërkon pika është një që ti e biri perëndisë së gjallë. Pra, jo vetëm ligji i birësimit, të jep forcë dhe pushtet për të thirrur Abba o Atë, po edhe ligji i liris nga frika. Sepse ligji që heq frikën, do të thotë, kur hiqet frika, vjen siguria. Atje ku është frika, nuk ka siguri. Të gjithë njerëzit që kanë frikë, të gjithë njerëzit që kanë panik atakën, shumë kohë më parë kam kaluar edhe unë, do të thotë, nuk ndjehen të sigurt. Nuk ka siguri. Dikush nuk ka siguri në financat. Dikush nuk ka siguri në dokumentat. Dikush nuk ka siguri në jetën e vetë, në shëndetin e vetë. Pra gjithmonë është një frymë frike, një frymë pasigurie. Që kjo frymë frike ka të drejtë të zotërojë këta njerëz. Pra ligji i dëbimit të frikës është gjeje vendin tënd tek Perëndia. Dije që për ti e biri Perëndisë së gjallë dhe kush është birë nuk ka arsye për të pasur frikë, sepse Zoti Ati jot do të të mbrojë gjithmonë. Gjithmonë. Pra, ju nuk keni marrë një frymë robërie që të keni përsëri frikë, por frymën e birërisë. Haleluja. Pra, ky është ligji. Ligji për të dëbuar frikën është ligji frikës ekziston, ligji frikës është real. Është në botën shpirtërore real, kush nuk ka frikë, ka siguri. Më thënë, janë dy gjëra, janë ligje, mishi dhe fryma. Gjithmonë kështu. Dhe, edhe njerë, nuk ka frikë, ai që e di që është biri Perëndisë së gjallë dhe që është i sigurt në dorën e tij. Pra ligji frikës shuhet kur ti dhe vjen ligji i sigurisë kur ti e di se ti je biri Perëndisë së gjallë. Kur ti e di se kush është ati jot, ai do të të mbroj gjithmonë. Tjetër është ligji i shërimit. Këto janë ligje shpirtërore që është i detyruar djalli dhe gjithë forcat e botës shpirtërore duhet t'i respektojnë dhe respektohen. Okay? Ligji i shërimit. Si të marrësh ti shërim? Ligji i shërimit kërkon që ti të besosh që Jezus Krishti u te shpua për shkak të shkeljeve të tua. U shtyp për paudhësitë tua. Ndëshkimi për të cilin ti ke paqen është mbi te dhe për shkak të vurratave të ti, ti je i shëruar. Isaia 53:5, pra edhe njerë të dashur Isaia 53:5, për të marrë shërimin, për të vënë në funksion ligji i shërimit. Nëse ti nuk e vënë në pun ligjin e shërimit dhe ti nuk beson në Jezus Krishtin, që ai u te shpua për ty, që ai u godit për ty, që çdo mëkat tendi u ndërshkua në trupin e ti, që ai u dënua për paudhësitë tua dhe çdo gjë që e meriton ti sëmundjen, destabilitetin psikologjik, rrajet e shpeshta të zamrës, çdo gjë që ti ke, do të thënë, ti nuk e beson që e ka marrë ai, atëherë do të qëndrojë në ty. Por ligji i shërimit thotë që nëse ti beson që Krishti i ka marrë në vendin tënd, atëherë ti do të jesh i lirë. Pra gjithmonë ligjet zvendësojnë njëri tjetrin. Dhe në mes të këtyre ligjeve je ti. Jam unë. Dhe gjithmonë na jepen zgjidhje për të bërë. Dhe nëse është zgjidhja jote shëndeti, atëherë fjala na mëson për të marrë shërimin, për të vënë në funksion ligji i shërimit që ti të shërohesh, atëherë është
beso që Jezus Krishti u te shpua në vendin tënd. Beso që çdo mëkat tendin e mor Jezus Krishti në kryq. Beso që çdo sëmundje tendin e ka marrë Jezus Krishti në kryq. Beso që në kryq u be shkëmbimi. Beso që Jezus Krishti i mori gjithë sëmundjet e tua që ti të kesh shëndet dhe për shkak të vurratave të ti, ti je i shëruar. Pra, çdo gjë që Krishti bëri në kryq, e bëri për ty. Pra, kështu është ligji i shërimit? Nëse ti nuk beson që ai u godit, u rrah, mbajti kurorë me gjëmba, mbajti të gjitha, i mbajti për ty, atëherë nuk mund të vesh në funksion ligjin e shërimit. Vetëm duke vënë Jezusin, sepse ne jemi të shpëtuar në përmjet Jezusit. Pra si e thamë, ligji i veprave u shua. Për ne të krishterët nuk është më ligji i veprave. Ne jemi ligjin e hirit dhe ky ligj hiri do të thot a i, heroi im. Qëfar do të thot heroi im? Heroi kur dikush i e pjetën për të të mbrojtur ty. Dhe kur ti e di që heroi jot dhe u dha jetën e ti si shpagim për ty dhe u godit për ty, u i kalovit gjitha, atëherë për hir të erojt tënd, ti je i shëruar. Pra, besimi në veprën e kryqit ve në funksion ligjin e shërimit. Nuk është për hir të veprave të tua. Nuk është për hir të veprave të tua. Shërimi është për hir të Krishtit. Dhe është ligji i shërimit që viret në funksion, sepse pikërisht kur ti je sëmurë dhe ti vete në lutje dhe thua Zot, Krishti vdiq për mëkatet e mia. Krishti u godit për mëkatet e mia. Krishti u rrah për sëmundjet e mia. Dhe nëpërmjet vurratave të ti, un jam i shëruar Zot. Prandaj dua shërimin tim në emrin e Jezus Krishtit, sepse në emrin e Jezus Krishtit ai u vra, u plagos, u godit, u përshty dhe u i mori të gjitha për mua. Prandaj Zot, Krishti i mori dhe un dua shëndetin. Sipas ligjit të shërimit Zot, më takon shërimi, sepse un besoj që Jezus Krishti e kreu veprën e tij në kryq. Pra kështu viret në pun ligji i shërimit. Ligji i çlirimit nga mallkimi. Edhe këtu, nëse ti nuk beson që Krishti na shpengon nga ligji i mallkimit, atëherë ky ligj nuk mund të vihet në pun tek ty. Ndoshta të kanë bërë magji, ndoshta të kanë mallkuar prindrit e tu, ndoshta të kanë mallkuar gjitonët, ndoshta të kanë mallkuar ku di unë se çfarë kusht mund të ketë mallkuar ty. Por nëse ti nuk ve në funksion ligjin për çlirimin nga mallkimi, atëherë ti nuk mund të marrësh në botën shpirtërore çlirimin tënd. Dhe neni për të çliruar nga ligji i mallkimit është Krishti na shpengon nga mallkimi i ligjit, sepse u bë mallkim për ne, duke qenë se është shkruar i mallkuar është kushdo që varet në kryq ose në dru. Galatasve 3:13. Pra edhe njëherë, kur shto që varet në dru, është i mallkuar. Dhe ti shkon për para Perëndis dhe thua në emrin e Jezus Krishtit, unë thyej çdo mallkim, unë thyej çdo magji, unë asnjë gjë nuk e pranoj më sepse unë besoj në Jezus Krishtin, sepse Zoti im u var në dru, unë jam i lirë nga magjit, i lirë nga mallkimet, sepse Zoti im u var për mua në dru. Pra u kryqëzua, si, pse thuet shu, sepse kryqi ishte i drujnët, kryqi ishte prej druri. Ne kemi thënë të dashur motra dhe vëllezër që gjithë vepra e Jezusit ishte e planifikuar nga Perëndia. Ardhja e tij, rrahja, goditja, përshtymat, kryqëzimi, në që duhet kryqëzoj pikërisht në dru, edhe që i dhani sopin me verën edhe me atë lëngun e hidhur, pra çdo gjë ishte plani i Perëndis, asgjë nuk ishte rastësi. Edhe që kryqi duhet të ishte i prej druri, pse? Sepse fjala thot që para 4000 vjetësh, për para se Jezusi të vinte, për para se Jezusi të vinte tek ligji i Mojsiut, shkruhet që i mallkuar është ai që varet në dru. Pra pikërisht prandaj Jezus Krishti duhej të varej në dru. Duhej që kryqi të ishte prej druri. Që ti sot të kërkosh zbatimin e ligjit për jetën tënde dhe të thuash Zot,
Ligji i çlirimit nga mallkimi. Unë dua çlirim në emrin e Jezus Krishtit, sepse Jezus Krishti u var për mua në dru. Prandaj, unë jam i lirë nga çdo magji, nga çdo mallkim, nga çdo gjë që më kanë bërë, ose më kanë thënë, ose e kam ngrënë, ose e kam veshur, çfarë do lloj gjëje që të ketë qenë, për hir të Krishtit që u var në dru, unë jam i lirë, ose unë jam e lirë. Pra ti të fuqizon çdo mallkim dhe çdo magji. Ligji tjetër është ligji i çlirimit nga urrëtia. Si mund të çlirohesh ti nga urrëtia? Çfarë të na mëson fjala për ligjin e çlirimit nga urrëtia? Pra, siç e shikojmë, ekziston edhe një ligj shpirtëror, sepse të gjitha gjërat që ne i kemi në botën mishërore, ka dhe një ligj që na çliron. Urrëtia është një vepër e mishit, dhe prandaj Perëndia edhe për urrëtien e ka vënë një ligj shpirtëror për t'u çliruar. Dhe ligji për t'u çliruar nga urrëtia është: mos u akmerrni për veten tuaj, o të dashur, por jepini vend zemrimit të Perëndis, sepse është shkruar: mua më përket akmarrja. Unë kam për të shpaguar, thot Zoti. Në qoftë se armiku yt ka uri, jepi të haj. Në pastetje, jepi të pi, sepse duke bërë këtë, ti do të grumbullosh mbi kryet të ti të ngjinj të mbdesur. Pra, motra ime dhe vlla im, Zoti thot, ti nuk duhet të akmerresh. Dhe nuk duhet të ushqesh urrëtien. Por akmarrja i përket Zotit. Zoti është i drejtë dhe ai thot, nëse ti nuk e bën, nëse ti nuk akmerresh për njerëzit e tu, atë për një, jo për njerëzit e tu larg qoftë, për njerëzit që të urrejnë, për njerëzit që atë, nëse ti nuk akmerresh, Zoti thot, unë do të akmerrem për ty. Pra, për të çliruar nga ligji i akmarrjes, ti duhet të falësh, jo, është ligj tjetër falja, duhet të mos akmerresh. Pra, të mos akmerresh dhe të ndihmosh armikun tënd kur ka nevojë, që e shikon që është keq, i ka ngelur kalin mes të rrugës, në mes të baltës, mos thuaj, a, kjo është armiku im, kali i tij let ngordhi, por jo, shko dhe ndihmoje. Nëse ka bërë një aksident në mes të rrugës, mos thuaj, o, miru gjeti aty, mos e i ligi shtaj, hajt miri gjeti, sepse nëse ti vepron kështu, Perëndia tërhiqet prej teje. Janë ligjet shpirtërore dhe i ligu ka të drejtë të veproj, të shkatroj jetën tënde, pikrisht atë që ti dëshirove për armikun. Prandaj, dëgjoni, ligjet shpirtërore janë në funksion. Duam apo s'duam ne. Dhe nëse ne nuk i zbatojmë, atëherë do të jemi nën ligj. Çfarë do të thotë nën ligj? Nën ligj do të thotë djalli ka të drejtë të na ka. Prandaj, mundeni urrëtien dhe mos u akmerrni, thot Perëndia. Kështu do të çliroheni nga ligji i urrëties. Ligji tjetër është ligji më i madhi ndoshta në botën shpirtërore dhe në botën mishërore, është ligji biologjik ose botanik, ligji i mbjelljes dhe i korjes. Ky ligj është kaq i njëjtë si në botën mishërore, si në botën natyrale, si në natyrë, në ligjet e natyrës, ashtu edhe në ligjet shpirtërore. Ky ligj është kaq i thjeshtë për t'u shpjeguar. Ligji biologjik ose botanik është të paktën 28 herë në Bibël është folur në Dhjatën e Re dhe të Vjetër për mbjelljen. Mbjelljen dhe korrjen. Sepse çdo gjë që ti mbjell, edhe do ta korrësh. Çdo gjë që ti mbjell, një ditë do të mbi dhe do të korrësh. Pra, ky ligj është shumë real edhe në botën shpirtërore. Tek lexojmë për shumë, sepse ai që mbjell në mish, më mirë po mos u gënjeni, thot fjala e Perëndis. Perëndia nuk vjet dot në lojë. Sepse ç'të mbjell njeriu, atë edhe do të korr. Pra, mos u gënjeni, thot fjala. Ç'të mbjell njeriu, Perëndia nuk vire dot në lojë. Ç'të mbjell njeriu, atë edhe do të korr.
sepse ai që mbjell për mish të ti do të kor nga mishi ti për prishje, por ai që mbjell për frym do të kor nga fryma jetë të përjetshme. Të mos lodhemi duke bërë të mirën, sepse po të mos lodhemi, do të korim në kohën e vetë. Prandaj sa të kemi rast, le të bëjmë të mirën të gjithve, por në rast të parë, atyre që janë në familje e besimit. Galatasve 6, reshti 7 deri në 10. Pra të dashur, Perëndia nuk vjet në lojë. Ndoshta ti thua që, ej, dëgjo pak, unë u çlirova në kjo konferencë, edhe pas dy javësh, prapë, u zaptova, prapë të njëjtën gjë. Atëherë të dashur, Perëndia e kreu punën e vetë. Por ti ke mbjell përsëri fara të hidhura. Pra ti nuk ke mruajtur shpëtimin duke mbjell të mirën, duke mbjell lirin, duke shpallur lirin, por ti ke rënë prapë në mëkat. Zoti nuk vire dot në loj. Nëse ti thua që, e, prapë rash, pse? Nuk të ka lënë Zoti. Ti e ke lanë Zotin, ti nuk e ke zbatuar ligjin e Perëndis që thot çfarë mbole do të korrësh, Perëndia nuk viret dot në loj. Definitiv, Perëndia nuk viret dot në loj. Çfarë do llogje që ti bën, atë dhe do të korrësh, çfarë mbjellët, atë do të marrësh. Okej, okay? Perëndia nuk mund të ta ruaj ty çlirimin. Sepse, je ti ai që duhet të mbjellësh farat e dura. Duke mbjellur farat e dura, ti do të ruash çlirimin tënd. Dhe nëse ti merr çlirimin sot dhe nesër vete prap të njëjtën gjë, shkon luan kompjuter, morë çlirimin për shkak nga se kam iden tani, morë çlirimin nga diçka dhe pastaj ti kalon pa kohë, as Biblën nuk e lexon, as në fjalën e Perëndis nuk thellohesh, por çfarë bën ti shkon prap dhe bën të ligën. Atër djallit çfarë do bëj? Do të vi. Pse? Sepse ligjet ati ja lejojnë. Oke? Okay? Nëse ti thua stop. Në emrin e Jezus Krishtit unë e mora çlirimin tani, ama do ta ruaj çlirimin. Dhe unë nuk do t'i nështroj më të ligut, atër i ligu as do të spret. Sepse ligjet shpirtërore nuk e lejojnë. Zoti thot, ej, stop. A i ka vendosur të ndjeki, të më ndjeki mua, ka vendosur të lexoj fjalën time, ka vendosur të rritet në mua. Kështu që, stop. Pra, të dashur, ligji i mbjelljes dhe korrjes është mbjell të mirën, të korrësh të mirën. Bëj të mirën, do të vijë mira. Pra, çdo gjë që ti mbjell, mbole me kursim, do të korrësh me kursim, thotë te 2 Korintasve 9:8. Thotë që po mbole me kursim, do të marrësh me kursim. Po të mbjellësh me dorë hapur, do të marrësh dorë hapur. Pra shumë njerëz thonë që sa kam dhënë, moj gjithmonë kam dhënë dhe s'kam marrë, nuk është e vërtetë. Gjithmonë ai që jep, edhe do të marr. Kushdo që jep me shumicë, do të marr gjithmonë me shumicë. Kjo është ligji shpirtëror dhe janë ligje që respektohen, doam apo s'duam ne. Ligji shpirtëror thot kur fjala e Perëndisë ka shkruar në nen, atëherë do të thotë që kështu zbatohet nga engjëjt e Perëndisë, nga ushtarët e Perëndisë. Ata janë nisur në botën shpirtërore për të shikuar ligjet, për të zbatuar me përpikmëri. Dhe prandaj ligji thot, ai që mbjell me kursim, do të korri me kursim. Ai që mbjell me shumicë, do të dorë hapur, do të korr dorë hapur. Pra është ligji dhe çdo gjë në botën shpirtërore shërben për të zbatuar ky ligj tek 2 Korintasve 9:6. Pra, çdo një gjë që ne mbjellim do të sjellë prodhim. Gjithmonë çdo gjë që do të mbjellim. Prandaj si mbjellni se do të merrni. Nëse ti sot kujdesesh për një plakë ose kujdesesh për diçka, mbjell diçka të mirë tek ai njeri, duke u kujdesur për ushqimin e tij. Atëherë Zoti thotë dhe këtë që kur nuk do të mungojë asnjë gjë. Ati njeriu që kujdeset për të varfrit, që kujdeset për jetimët, nuk do t'i mungojë kur asnjë gjë. Pra këto janë ligje shpirtërore. Pra ti mbjell tek më i dobti, ti mbjell tek ai që nuk ka dhe Zoti do të mbjell në jetën tënde. Jepni dhe do t'u jepet, thot Perëndia. Pra gjithmonë që mbjellim, ne do të korrim. Kështu është edhe me të dhjetën, me financat e Perëndis. Zoti thot, ai që ka dhënë me shumicë do të marrë me shumicë. Gjithmonë Perëndia e mbjellja dhe korrja janë kaq shumë reale për t'i shikuar
Vërtet, siç është në botën në ligjet e natyrës, kështu është edhe në ligjet shpirtërore. Është ligji i dhënjes. Pra, ajo që u thash pak më parë, faktikisht hyn tek ligji i dhënjes, mbjellja kishim dhe kur ne mbjellim të mira, kur ne mbjellim financa, kur ne mbjellim dhe themi dhe e japim që e mbolla për këtë. Ligjet shpirtërore na sigurojnë që ne kur e mbjellim diçka, edhe kur e mbjellim në mbretërinë e Perëndis, e mbolla këtë 10 eurosh për financat e mia, e mbolla për një punë time, e mbolla, pra Perëndia premton që çdo gjë që kemi mbjell, ne do ta korrim. Është ligji shpirtëror. Dhe kështu apo ashtu, nëse ti thua që okay, un kam mbjell, po akoma nuk kam parë frut, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë sepse Perëndia tashmë i ka ndryshuar situatën. Dhe nëse ti e ke shpallur këtë gjepse, u nuk kam parë akoma, do të thotë që ti vetë e ke shkullur dhe e ke bllokuar këtë bekim ose këtë ligj që të jetë në funksion. Pra ti e ke thyer, ja ke prerë rrugën me mosbesimin tant me atë që ti ke shpallur, sepse ligji i Perëndis thotë, kush mbjell do të korr. Mbolle me shumicë do të korrësh me shumicë. Pra ligji është në funksion dhe çdo angjëll i Perëndis, gjithë ushtria qiellore është në funksion duke parë. Ose kështu, ose kur flet për ungjillin, tamam, kur mbjell ungjillin, Perëndia do të sjellë, do të thënë çdo gjë që ne mbjellim. Edhe kur mbjellim ungjillin në zemrat e njerëzve, ne e mbjellim tek një ose tek dy, Perëndia do të bëjë që të japin ata shumë frut, duke bekuar dhe jetën tënde, sepse dhe në ty e ka mbjell dikush tjetër. Pra ligji i mbjelljes dhe i korrjes është shumë real. Kur ne nuk e vrasim me mosbesimin ton, sepse ligji është në funksion dhe gjithë ushtria e Perëndis është për të kontrolluar nëse ligjet zbatohen. Pra, nëse ti e ke bër, atëherë ligji është i detyruar të zbatohet. Ligji tjetër shpirtëror është ligji i dhënjes. Të japësh. Të japësh është ky ligj i dhënjes është sipas Lukës 6:38 thot: jepni dhe do t'ju jepet. Një masë e mirë e ngjeshur e tundur gufuse do t'ju derdhet në gjithë, sepse me atë masë që masni do t'ju matet edhe juve. Pra ligji i dhënjes është shiko çdo gjë që ti jep, dikush tjetër do vi të ta japi ty. Do me the, gjithmon ligji i dhenjes është kur ti jep, në rrath të parë ti ke pache. Pra është gjithmon e shoqëruar me pache. Nëse ti nuk ke pache, kur jep diçka, do të thotë ti e drejtuar nga mishi. Dhe prandaj, kur mos e bëj nga mishi, nëse ti drejtohesh nga mishi dhe jep diçka, i thua dikuj që oke, okay, e di çfar, kam një pallë to kaq të mirë, nuk e dua, hajde se po ta jap ty. Por pa e menduar një herë më radh pak shumë me zemrën tënde. Dhe mua më ka ndodhur për shemb, un kisha një pallë to, ndaj po e the. Dhe doja atë pallë to dhe një ca kohë nuk po e vishja, e thashë di çka ta heq këtë se dua më. Por kur kaluan ca kohë më vonë kuptova që nuk e kisha dhënë me gjithë zemrën sepse pastaj fillova të çap bora që e dhasha atë pallë to. Pse o që atë palton dhe pse sepse nuk e kisha bërë me zemër. Kur bën me zemër, thot Perëndia, kur ti jep me zemër, kur ti dhuron me zemër, atëherë një masë gjeshur, tunduse, gufuse do të derdhet në gjithë. Pra do të vi një paqe në shpirtin tënd kur ti jep. Dhënja ne na siguron paqe. Dhënja na siguron paqe dhe na siguron favore. Të dashur, të japësh do të thot ti po bën gati rrugën për favore në jetën tënde. Pra nëse ti vete në një zyrë, tashmë i ke bërë favore që Perëndia të gjenë njerëzit e duhur atje, të rregullon me njerëzit e duhur që të hedhin firmat, pra këto janë favore që vire në funksion kur ti dhuron. Jo dhuron, jo mbjell, por kur ti jep. Të me thënë, jo mbjellje, por si ta shpjegoj në gjermanisht e di po kështu në shqip. Pra kur ti jep diçka, për shumë jep ushqim dikujt, jep, do me thënë, ti e bën nga zëmra diçka, kur thua, ej,
këtë plakur në lagja ime, nuk ka asnjë. E bëj me gjithë zëmër moj, ti çoj çdo ditë një supë, një pjatë supë, domethënë. Pra kur ti jep në këtë mënyrë, kur ti jep se e bën me gjithë zëmër moj, të shpreh kur zëmra ka shumë thua, e bëj me gjithë zëmër këtë gjë. Dhe kur ti e bën diçka me gjithë zëmër, Perëndia do të japi favore. Fjala thotë që do të japin, do të kesh favore. Gjithashtu është ligji i proklamimit. Është real, duam apo s'duam ne. Në fillim fare, kur unë dilja live dhe bëja proklamime, të dashur, kisha kaq shumë njerëz që më shkruanin privat. Ca më ofendonin, ca këto budalliqe moj, ca proklamime, ca është kjo, këto nuk janë biblike. E me gjitha ta, eksiston ligji i proklamimit me besim. Sepse tek Marku 11, reshti 23-24 to. Sepse ju them në të vërtet, se nëse dikush do t'i thot këti mali, pra i tha, i proklamoj, luaj vendit dhe hidhu në detë. Dhe nuk do të dyshoj në zëmër në vetë, por do të besoj se ajo që po thot do të ndodhë, çdo gjë që do të thot, do t'i bëhet. Prandaj po ju them, të gjitha ato që kërkoni duke ju lutur, besoni se do t'i merni dhe ju do t'i merni. Marku 11:23-24. Pra, ligji i proklamimit, ligji i thënies, ej, qov dhe i kështë këtu. Ligji i proklamimit dhe i dëbimit, pra, çfarë do thot, unë proklamoj, Malti nuk do t'jesh nesër këtu. Unë të urdhëroj të çohesh që këtu e të hidhesh në det. Të çohesh që këtu dhe të hidhesh në det. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe ti do duke e proklamuar, besimi jo do të rritet dhe mali do të hiqet. Pra ka fuqi në proklamim. Ka fuqi në proklamimin e fjalës. Prandaj, ligji i proklamimit është në funksion dhe a i vjet kur ti gojën tënde e përdor për proklamimin. Është ligji i faljes. Ligji tjetër shpirtëror është ligji i faljes. Sepse neni është, sepse në qovë se ju a falni njerëzve gabimet e tyre, ati ju a qielor do t'ja u falë edhe juve, por në qovë se ju nuk u a falni njerëzve gabimet e tyre, as ati ju a nuk do t'ja u falë gabimet tuaja. Mateu 6:14-15. Pra të dashur, ligji i faljes është, nëse ti do që ti jesh i falur nga Perëndia, duhet ti falësh të gjithë njerëzit. Nëse ti nuk i fal njerëzit, ti nuk mund të pretendosh që të drejtësohesh dhe që të marrësh faljen e Perëndis. Pra ligji i faljes kërkon që ne ti falim të gjithë njerëzit. Vetëm kështu, ligji i faljes do të vjetë në funksion në favorin tonë. Pra nëse ti do favorin e faljes, duhet i falësh të gjithë njerëzit. Dhe kjo është ligji shpirtëror. Ti mund t'i kërkosh Zotit sa të duash, Zot më shëron nga osteoporoza. Më shëron nga sepse, po thuaj se 90% e problemeve me koskat janë mos falje. Janë mos falje. Dhe prandaj ti mund t'i kërkosh Zotit sa të duash, më shëro Zot, sepse më dhemi kockat, më shëro Zot, më shëro Jezus, ti i ke marrë në kryq të mundje, ti i ke marrë kështu, ti mund të kërkosh sa të duash. Nëse ti nuk e respekton ligjin e faljes, ti nuk mund të marrësh shërimin. Pra ligji i faljes thot, falni dhe gjithë njerëzit dhe aty ytë do të falë. Pra ligji faljes është në funksion, nëse ti nuk fal, atëherë nuk mund të pretendosh për shërimin tënd. Nuk mund të pretendosh për çlirimin tënd. Nuk mund të pretendosh sepse ti nuk i ke plotësuar ligjet. Pra ligji shpirtëror thot, falni dhe do t'jeni të falur. Nëse nuk falni, atëherë ti nuk mund të përfitosh nga ligji i faljes. E diti, kur janë futur të burgosurit, janë në burg edhe del njerë në kaq kohë ligji i faljes. Del për ata njerës që janë penduar. Për ata që nuk janë penduar, ata nuk mundet. Nëse dikush është futur në burg, dhe çfarë bën ai atje në burg? Rifet me ata të tjerët, i rref, ai është sillet kaq keq, kur del ai ligji i faljes,
ai kur nuk do të përfitoj. Bile dhe do t'i shtojt dënimi. Sepse, sepse nuk është sjell mirë, nuk i ka plotësuar kushtet. Prandaj për të përfituar nga ligji faljes, duhet të përfitosh. Si duhet të përfitosh? Duke i falur të gjithë. Vetëm kështu, ti mund të përfitosh nga ligji faljes dhe mund të kërkosh shërimin tëndë për para Krishtit. Krishti nuk mund të bëjë diçka të padrejtë. Jezus Krishti nuk mund të bëjë diçka të padrejtë. A i do që ty të shëroj, gjithmonë Zoti do që të shëroj, Zoti do që të çliroj. Por nëse ti ke mos falje dhe urrejtje, Zoti nuk mundet sepse janë ligjet shpirtërore. Ligji tjetër është ligji i gjykimit. Ligji i gjykimit, për të çliruar nga ligji i gjykimit, thot, Lukat 6:37, mos gjykoni që të mos gjykoheni. Mos dënoni dhe nuk të të dënoni. Falni dhe do t'jeni të falur. Pra edhe njerë kjo e faljes, por edhe njerë, mos gjykoni dhe nuk të të gjykoheni. Mos dënoni dhe nuk do të dënoheni. Luka 6:37. Pra, motra ime, nëse do t'i shpëtosh gjykimit, mos gjyko. Nëse do të mos dënohesh, mos dëno. Është shumë e thjeshtë të thuash ka bërë kjo kështu, ka bërë ajo ashtu, kjo alketa se çash kjo moj, ça u bë kjo moj të na mësoj ungjillin moj, po ku e gjeti kjo të drejtën pa. Ti nuk më bën mua asnjë gjë. Asnjë gjë sepse unë e di ligjin e gjykimit. Prandaj unë jam kaq e qetë gjithmonë. Pse? Sepse ligji i gjykimit thotë do të gjykohet ai që gjykon. Do të dënohet ai që dënon. Pra nuk do të dënoje mund se më gjykon ti. Nuk do të gjykoje mund se më gjykon ti. Pra, do të dënohet ai që dënon. Do të gjykohet ai që gjykon. Pra ndaj ligji i gjykimit thot çlirou për ligjit gjykimit mos gjyko dhe nuk do të gjykohesh. Mos dëno dhe nuk do të dënohesh. Ligji i unitetit. Çfar do të thotë të kesh unitet? Ligji i unitetit në besim është mbani barrat e njëri tjetrit, kështu do të përmbushni ligji. Pra mbani barrat e njëri tjetrit dhe kështu do të përmbushni ligji. Pra unitet do të thotë, mos thua që sot s'kam kohë për këtë, po do të thotë të mbash barrat e njëri tjetrit. Duke mbajtur barrat e njëri tjetrit, do më thënë, ne kemi plotësuar ligjin e unitetit dhe jemi në unitet. Ligji i liris, është ligji i liris tjetër, një në frym, është, nërsa i që do të shikoj me vëmendje ligjit e përsosur, i cili është ligji i liris, dhe ngulmon në te duke mos qenë një dëgjues harrash, por një berës i veprës, a i do tjeti lumtur në veprimtarin e vetë. Pra tek Jakobi 1:25, ne lexojmë që është dhe një ligj, është ligji i liris. Ligji i liris është ta njohësh fjalën dhe ta zbatosh atë. Ta njohësh fjalën dhe ta zbatosh atë. Dhe Gjoni 8:36 na thot, nëse biri do t'ju bëjë të lirë, do të jeni me të vërtet të lirë. Pra, ligji i liris është në Krishtin. Kur ti e di që Krishti më ka bërë të lirë, dhe kur Krishti më ka bërë të lirë, jam me të vërtet i lirë. Pra, ligji i liris ne na jepet kur ne njohim fjalën dhe njëkohësisht jemi berës të saj. Duke e njohur fjalën dhe ne e zbatojmë, atëherë ne kemi të drejtë të kemi lirinë. Sepse jemi zbatues të saj. Dhe ka dhe shumë ligje të tjera, më thënë që unë tani janë ligji i bekimeve, dhe më thënë i bekuar është ai që do të bekoj për shembull, është ligji i bekimeve, i bekuar është ai që kap me dorë dhe bekuar është ai që do të lësh nga dora, është ligji i më thënë disa, ka shumë ligje shpirtërore, po këto që mua më erdhën në mendje,
do më thënë, dhe është dhe tjetër, është dhe përmbushja e ligjit. Ka shumë ligje shpirtërore, po ka dhe një super ligj që i përmbush të gjitha ligjet. Dhe kjo është dashuria. Përmbushja e ligjit është në dashuri. Si pas Romakve 13 vjetë, dashuria nuk i bën keq të varfërmit, dashuria pra është përmbushja e ligjit. Tek Romakët 13 vjetë, dashuria nuk i bën keq të afërmit, dashuria është përmbushja e ligjit. Pra, motra dhe vllaim, në dashuri përmbushet çdo ligj. Pra, nëse ti nuk e njeh Biblën fare, nëse ti nuk njeh asgjë për Zotin, asgjë, por ti ke një zemër plot me dashuri. Ti do çdo gjë, ti do zogun, ti do gjarprin, si kafsh gjarprin, ha? Jo si frym. Ti do kalin, ti do barin, do lulet, do çdo krijim të Perëndis, do njeriu, do të afërmin tant, do çdo gjë ti e do, atëherë ti e ke përmbushur ligjin. Përmbushja e gjithë ligjit, thot fjala, tek Romakët 13 vjet, është dashuria. Ka kaq shumë ligje shpirtërore, por të gjitha këto ligje shpirtërore përmbushen në dashuri. Nëse ti ke kaq shumë dashuri, atëherë ti ke përmbushur të gjitha ligjet, sepse Zoti është dashuri. Dhe kush verwandelt, i thot gjermanisht, kush jeton si pas dashuris, atëre ka përmbushur komplet ligjin. Pra, të gjitha ligjet shpirtërore përmbushen në dashuri. Nëse ti je i përkryer në dashuri, atëherë asnjë ligj i mishit nuk mund të ketë autoritet mbi ty, sepse fryma dominon mbi mishin. Nëse ti jeton në dashuri dhe je i kompletuar në dashuri. Pra, plotësia ose përmbushja e ligjit është dashuria. Në dashuri humbet forcën çdo ligj. Në dashuri ti i ke përmbushur, nëse ti do, si pas zemrës të Perëndis, atëherë ti i ke përmbushur të gjitha ligjet shpirtërore. Nëse ti do. Dhe pra ti i ke përmbushur këto, i ke përmbushur të gjitha këto rregulla dhe kur ti do. Por atë që unë doja të them prapë është dhe një ligji i pastrimit të përditshëm për botën shpirtërore, sepse unë nuk e di, do më thënë, nëse ka një njeri që është i plotësuar komplet në dashuri. Nuk e di, do më thënë. Dashuria e përsosur ishte në Krishtin Jezus. A i dha jetën për njerëzit e tjerë, për ne të gjithë. Unë nuk mund të ajap jetën, sepse nuk jam as Krishti, por nuk e jap do tjetën për asnja. Ndoshta po më dhim se tjeta, dua të arroj dhe nuk do të ajap jetën për asnjë njeri. Pra, nuk besoj, nuk mund të them që jam e përsosur në dashuri, nuk mund ta them, nuk mund ta them. Dhe me që nuk jam e përsosur në dashuri, un kam nevojë për ligjet shpirtërore, kam nevojë të zbatoj ato, kam nevojë t'i kërkoj dhe kam nevojë që çdo ditë të zbatohet ligji i pastrimit të përditshëm. Ky shumë të krishterë harrojnë që është dhe ligji i pastrimit të përditshëm. Nëse ne nuk përdorim ligjin e pastrimit të përditshëm frymëror, do të thënë, atëherë ne jemi po ashtu të kapshëm në mish, si i thonë, edhe në frymë, e kupton, në të gjitha. Sepse nëse ti, çfarë do të thotë ligji i pastrimit të përditshëm? Është ajo larja e këmbëve që tha Jezusi, po i latë këmbët, kaq mjafton. Pra, është larja e përditshme. Ose tek Gjoni 1:9 është: po ti rrëfej mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë që të na fal mëkatet dhe të na pastroj nga çdo paudhësi. Ligji i pastrimit të përditshëm kërkon që ne çdo ditë ti rrëfej mëkatet tona.
Ti ai është besnik dhe i drejt dhe do të na i falë mëkatet dhe do të na pastroj. Pra motra ime dhe vllaim, pa ligjin e pastrimit të mëkateve çdo ditë, ligji i pastrimit të përditshëm, atëherë ti thua pse fjeta ka qkeq sot, pse pas këto andra, pse më ndodhi kjo, sepse ti nuk ke bër pastrimin e ditës. Çdo ditë para se të flesh, ti duhet të çosh mëkatet e tua përpara Perëndis. Me Z. Me Z është kaq e rëndësishme. Shumë njerëz thonë që okay, apo ja them me mendje, Zot, më fal për këtë. Ej, në një rast të rrallë mund t'ia thuash me mendje. Por Zoti do zerin tënd, kur Perëndia të ka dhënë një zer, atëherë ti duhet ti thuash mëkatet e tua me ze për para Perëndis. Kjo është ligji i pastrimit të përditshëm. Kur ti kërkon falje për çdo mëkat që ke bërë. Pra, këto janë disa nga ligjet që duam apo s'duam ne, ato respektohen në botën shpirtërore. Amen, Ertila. Respektohen në botën shpirtërore. Dhe kush i respekton këto ligje ka të drejtë të kërkoj në botën shpirtërore dhe thot Zot, unë kam jetuar me këto, kam jetuar me drejtësin, kam jetuar me faljen, i kam falur, Zot, unë kam dimuar, kam bajtur barët e të tjerve, Zot, sepse nëse ti nuk mban barët e të tjerve, ku është ligji i unitetit, ligji i unitetit thot, mbani barët e njëri tjetrit dhe kështu do të përmbushet ligji i Krishtit. Pra, nëse ti nuk mban barët e të tjerve, atër nuk mund të kërkosh nesër, Zot, ej, lutuni për mua, kam këtë problem, kam nevoj për këtë lutje, pse, sepse nuk do funksionoj, nuk do funksionoj sepse ti nuk e ke berë, nuk e ke zbatuar këtë ligj. Kur dikush ka ardhur dhe ka kërkuar lutje prej teje, ka kërkuar ndihmë për te, prej teje, ka kërkuar ndërhyrje në botën shpirtërore prej teje. Ti ke thënë, "A, mani, a vaska kjo, kush lutet për këtë?" Pra ti nuk i je nënshtruar ligjit të unitetit. Dhe kur ti do të kërkosh, nuk do ta marrësh. Ndoshta njerëzit dhe mund të luten, por nuk do funksionoj sepse Zoti thot, "Ej, është thyer ky ligj te kjo, kjo nuk e ka zbatuar ose ky nuk i është nënshtruar këtij ligji. Domethënë nuk është lutur për të tjerët, nuk pra nuk e ke zbatuar ligjin e unitetit." Dhe të gjitha Zoti është harmoni dhe çdo gjë ai ka vënë ligjet dhe këto ligje zbatohen. Dhe këto ligje zbatohen në botën shpirtërore, ashtu si zbatohen edhe në botën që ne e shikojmë dhe e prekim. Ne jemi vetë dëshmitar të ligjeve të natyrës dhe të çdo gjëje. Dhe prandaj, ti je i sigurt që çdo gjë në botën shpirtërore, Perëndia ka vënë ligje dhe ka vënë rregulla. Dhe ka vënë ushtrinë e tij të padukshme për të shikuar me imtësi. Si bëhet, ku bëhet, ku është shkelur rregulli dhe ku nuk është shkelur. Dhe çdo atak i djallit e ka gjithmonë një rrugë të hapur. E ka gjithmonë një rrugë të hapur. Prandaj, shikojni dhe njerë veten tuaj, shikojni dhe njerë brënda shpirtit tuaj. Shikoj dhe njerë. Mos ndoshta edhe ti besosh mishit, tënd është një mallkim. Kur ti thua, unë ja dal vetë, unë besoj vetë, edhe kjo është ligji i mallkimit të mishit. Dhe Zoti thot, mos i beso mishit tënd, por beso i Perëndis. Mos i beso kur ligji tjetër i mallkimit është kur ti ju beson për shembull i beson parasi, i beson makinës tënde, thua o, kam një makinë shumë të mirë, s'më gjen më gjë kurrë me këtë. Si puna e ti e që thanë që ej, ne ndërtuam këtë anien, si qush ajo ania që u mbyt. S'më kujtohet tani. Titanic. Ata thanë Titanicun as Zoti nuk e prek. Pra çfarë bën ata ta mohuan Zotin? Dhe besuan tek vepra e tyre, por Zoti thot, mos i beso kuajve, por besoj Perëndis. Pra, ligji i mallkimit kur besojmë, ju besojmë gjërave. Kur ne ju besojmë të fortëve, kur ne ju besojmë njerëzve. Pra, të dashur janë dhe shumë ligje të tjera, por unë mora ato që mua gjatë frymës sot Zoti më dhe hoqi
ose kur ju besojmë pushtetarve, tamam, kur ju besojmë pushtetarve, ose kur ziremi për pushtetarë, temi, jo jam demokrat, jo jam socialist, jo jam kështu, jo jam ashtu, të më thënë, edhe kjo do të thotë që jemi nën mallkim. Politikanët, ej, ne, Zoti na ka thirrur të lutemi për ta, por jo të ziremi për ta, mor vlla, absolutisht jo. Absolutisht jo. Pra Zoti, si të çlirohemi nga kjo, kjo mallkim? Pra është neni, bekoni dhe lutuni për drejtuesit tuaj, për politikanët tuaj. Pra kështu e ka bër, i ka bërë Zoti ligjet dhe ne duhet t'i respektojmë ato. Le të lutemi për nipin e për më thënë kjo ishte tema për sot, ligjet shpirtërore dhe çdo gjë e ka një rrug se si futet i ligu edhe si shkatron dhe Perëndia e ka gjithmonë një zgjidhje. Gjithmonë. Zgjidhja është në Krishtin Jezus dhe nëpërmjet zbatimit të asaj që Zoti tha, Jezusi tha, ashtu si apostulli Paul thotë, nuk jam më nën ligj, por jam nën ligjin e Krishtit, të hirit të Perëndis dhe unë do të respektoj ligjet e Krishtit. Dhe ai ka bërë në dhjatën e re të gjitha ato shëmbuj që unë ju dhash, i keni të gjitha të dhjatës së re. Për të thënë që edhe në botën shpirtërore, në kohën e hirit, edhe në kohën e hirit janë rregulla. Janë rregulla të dashur, pa rregulla nuk ka asnjë gjë Perëndia nuk e ka krijuar pa rregulla. Prandaj dhe të gjithë shëmbuj që unë ju dhash, i keni nga bota, nga dhjata e re. Haleluja. Ok, atëherë, le të lutemi së pari për refien, për kushërinë e refies, Zot Perëndi, faleminderit për të, ty të qof lavdia sot dhe unë lutem tani që Perëndi çdo kancer që është përhapur në trupin e ti të digjet tani me rrenjë sot, në emrin tënd Perëndi. Unë lutem që prekja jote tani të jetë te kushuriri i refies. Zot, doktorët nuk i kanë dhënë shpresa, por shpresa je ti, Zot. Kush mund të japi fjalën e fundit sot përveç teje, sepse je ti që në fund fundit sot di gjithçka për çdo gjë. Prandaj Zot Perëndinë lutemi tani për kushurinë e refies sot që të rroj, që të bekohet sot dhe të ketë jetë që çdo që lizë trupit të tij të bekohet Perëndi. Ne lutemi në emrin e Jezus Krishtit sot që çdo frymë kanceroze të largohet prej tij. Fale për çdo mëkat që ka bërë Perëndi. Fale për çdo mëkat dhe jepi jetë dhe jetë me bollëk. Të lutemi në emrin e Jezus Krishtit, sepse nëpërmjet vurratave të tij sot, nëpërmjet vurratave të tuaja Jezus, a i ashtë i shëruar. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Le të lutemi për Sirin, për vla Sirin. Nardi, Nardi të gjoktu. Po të them diçka shumë hapur, sepse dhe ti shumë hapur po shkruan. Të lutem shumë. Unë nuk dua që ti ta përdorësh këtë faqe për të ofenduar Brunildën, për të zënë me Brunildën. Këto janë gjërat tuaja private. Dhe unë nuk do ta lejoj më këtë gjë këtu. Okay? Këto janë gjërat e tua private, vëlla, dhe ti duhet të zgjidhësh këto gjëra në privat. Nëse ti shkruan prap, atëherë do të më duhet të të bllokoj. Po ta them edhe një herë shansi fundit që unë të jap, sepse do të thënë e ke bërë shumë një ditë kishe filluar dhe kishe thënë kaq fjalë ofenduese, kaq fjalë të poshtra si i themi ne, që nuk mund t'i themi ne dhe nuk është portali jon për të folur ti me këtë gjuhë. Unë ndaloj këtë në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit të ndaloj që ti të përdorësh atë gjuhë vulgare në këtë faqe. Të ndaloj në emrin e Jezus Krishtit dhe të urdhëroj jashtë që këtu. Ok? Nëse ti ke probleme, shko dhe zgjidhi diku tjetër. Por jo këtu. Ok? Dhe aq më shumë të shash të ofendosh, ku e gjendi të drejtën? Jo, mor vlla. Askush nuk e ka të drejtën të shaj dhe të ofendoj. Prandaj, jashtë. Ose respekto ligjet dhe rregullat që janë në këtë faqe.
Ok? Më thënë, pa respekt, ne nuk të mbajmë dot ma. Ne të duam të gjithë, motër dile, më ka thënë 100 herë që të do, edhe që ka kaq shumë respekt për ty. Të gjithë ne kemi respekt për njëri tjetrin këtu, sepse jemi mbledhur për të bekuar. Por jo në këtë mënyrë të mund të ofendosh një njeri. Çfarë keni ju privat me njëri tjetrin? I keni me njëri tjetrin, zgjidhini në mënyrë private. Nëse Brunilda nuk të shkruan, nuk të kthejnë përgjigje, është puna jote vëlla. Ok? Ajo është e drejta e saj, as ne nuk kemi të drejtë të futemi në jetën e askujt. Ne kemi të drejtë të themi çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja. Ne kemi të drejtë të themi, ej, kështu nuk flitet. Ok? Por ne nuk kemi të drejtë të themi ty tani, ej, se zbendi të mos flasë kështu, unë të them në shpinë time këtu, ti nuk do të flasësh kështu. Ama se qa bënë shpinë tënde, është puna jote, vla. Dhe përgjigju vetë për para Perëndisë. Atëherë, në emër në Jezus Krishtit, lutemi për vla Siri. Zot, ty të qof laftia, ne sjellim vllain tëm për para te Zot. Zot ti e do, sepse sa e do ti Zot, asnjë nuk mund ta doj në këtë botë. As nana, as babai, as nusja, as fëmijët, asnjë Zot, sepse nuk ka asnjë dashuri më të madhe se tëndja. Faleminderit Zot që ti i hape zemrën për ty. Faleminderit që ai është duke të kërkuar ty o Zot. Faleminderit Perëndi sepse ti je një Zot i gjallë dhe veprues. Ti do të tregosh sot se si ti shëron, se si ti çliron, se si ti je fitore sepse ti je fitorja. Dhe ty të nënshtrohet gjithçka. Në emrin tënd Zot, unë sjell përpara teje birin tënd Siri, e sjell përpara teje Zot në emrin tënd dhe kërkoj tani shpirti i shenjtë i Perëndis. Shpirti i shenjtë i Perëndis në emrin e Jezus Krishtit. Mbushë tani Sirin, zjarri jot Zot. Zjarri shpirtit të shenjtë nga koka deri tek thoi këmbës. Në emrin e Jezus Krishtit. Zjarri i shpirtit të shenjtë tani në mendje, në ndjenja, në trup në emrin e Jezus Krishtit dhe kërkoj çlirim për vllasirin. Çlirim në emrin e Jezus Krishtit. Çlirim nga çdo frym frike, çlirim nga çdo frym paniku, çlirim nga çdo frym depresioni. Çlirim në emrin e Jezus Krishtit. Çlirim nga pagjumësia, çlirim në emrin e Jezus Krishtit. Çlirim nga të ndjerit i demoralizuar, çlirim në emrin e Jezus Krishtit, çlirim nga fryma e mohimit, çlirim tani në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Çlirim. Çlirim për trupin tënd, çlirim për zemrën tënde, çlirim në çdo detaj, në frym, mish dhe shpirt, në emrin e Jezus Krishtit. Çdo frym, çfarë do lloj arsye që ka pasur që është futur tek ty, tani të dalë në emrin e Jezus Krishtit. Ti po kërkon ndim nga Zoti, ti po kërkon Jezus Krishtit. Dhe Jezus Krishti është Zot në emrin e Jezus Krishtit. E shpall Jezus Krishtin Zot mbi jetën tënde. E shpall Jezus Krishtin Zot mbi shpinën tënde. E shpall Jezus Krishtin Zot në çdo situatë tënde. Prandaj çdo frym le të nënshtrohet tani dhe të dalë prej teje. Fryma e depresionit unë e urdhëroj jashtë prej teje. Fryma e frikës jashtë prej teje. Në emrin e Jezus Krishtit çdo frym që është futur për të shkatruar familjen tënde, jashtë në emrin e Jezus Krishtit. E urdhëroj jashtë. Çdo frym vjedhse të paras, e urdhëroj jashtë në emrin e Jezus Krishtit. Çdo frym vjedhse të paras në emrin e Jezus Krishtit jashtë. Në emrin e Jezus Krishtit, unë kërkoj tani çlirimin tënd. Në emrin e Jezus Krishtit kërkoj dhe shpall çlirimin tënd dhe çdo peshë që është në shpatullat e tua të largohet tani. Çdo frym vdekje e parakoshme. Në emrin e Jezus Krishtit, kushdo që ka kërkuar vdekjen tënde të parakoshme, kushdo që ka bërë magji për vdekjen tënde të parakoshme, çdo mallkim i bër për jetën tënde, unë i çfuqizoj tani në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit i çfuqizoj tani. Le të çfuqizohet çdo magji, le të çfuqizohet çdo mallkim. Dhe çdo vdekje e parakoshme që është nisur dhe të mban gjithmonë në stres dhe presion, të largohet sot prej teje. Të largohet sot prej teje, e urdhëroj. Në emrin e Jezus Krishtit, e urdhëroj frymën e vdekjes parakoshme jashtë prej teje. Dhe që sot, asnjë autoritet më mbi ty.
asnjë autoritet më në trupin tënd, asnjë autoritet më në jetën tënde, në emrin e Jezus Krishtit. Autoriteti i vetëm mbi ty është Jezus Krishti nga Nazareti. Në emrin e Jezus Krishtit, kështu do të bëhet. Shpall pastrimin e shtëpisë tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë sherri, çdo frymë demoralizimi, çdo frymë që është futur për të shkatruar familjen tënde, jashtë prej shtëpisë tënde. Jashtë prej shtëpisë tënde në emrin e Jezus Krishtit dhe nuk e lejojmë të ketë autoritet në shtëpinë tënde. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo frymë borxhi jashtë nga shtëpia jote dhe çdo borx e shpall të lartë në një kore kort në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Zot Jezus. Zot Jezus. Ndaje tani Zot, unë kërkoj ndarjen tani. Ndarje të çdo mallkimi të trashëguar. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo mallkimi të trashëguar të thyet tani. Të pritet tani në emrin e Jezus Krishtit dhe nuk do të vazhdoj më. Unë thërras ligjin e birërisë në emrin e Jezus Krishtit, ligji i birësimit, tani të viret në funksion mbi jetën tënde. Dhe asnjë ligj i ndjekjes së mallkimeve, asnjë mallkim i trashëguar të mos ketë më të drejtë, sepse ti je në ligjin e birësimit, në ligjin e të qenit birë i Perëndisë së gjallë, në emrin e Jezus Krishtit. Prandaj urdhëroj çdo frymë mallkimi jashtë prej teje. Çdo mallkim ndërbreza jashtë prej teje në emrin e Jezus Krishtit. Jashtë prej teje në emrin e Jezus Krishtit. Çdo mallkim që është hedhur për ndarjen e në martesë e martesës tënde, e shkatroj tani dhe i them jashtë dhe larg prej teje. Në emrin e Jezus Krishtit. Unë shpall ligjin tjetër, atë që Perëndia ka bashkuar, askush nuk mund ta ndaj. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shfuqizoj sot. Çdo mallkim dhe çdo demon që ka ardhur në jetën tënde, nëpërmjet vajtjes nëpër vende të shenjta, gjasme të shenjta, nëpërmjet vajtjes nëpër grahina, nëpërmjet vajtjes nëpër këta njerëz që lidhin e që bëjnë magjira e gjasme nga gjitha ato nuska që ti ke marrë, në emrin e Jezus Krishtit, unë çfuqizoj sot. Çdo demon që ka mbyllur jetën tënde, nga vajtja e këtyre njerëz, e vajtja në këto njerëz, në këto varreza, në çdo i vdekur që ti ke shkuar në këto vende të shenjta janë ku janë të vdekurit, në emrin e Jezus Krishtit unë shfuqizoj sot çdo frymë demoniake. Dhe sot nuk kanë më të drejtë mbi ty, në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit unë shpall tani çlirin për stomakun tënd. Çlirim dhe them stomaku tënd jashtë çdo gjë që nuk është ka Perëndia në ty, jashtë në emrin e Jezus Krishtit. Jashtë në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Jashtë. Jashtë nga stomaku jot. Jashtë nga stomaku jot. Çdo gjë që jeton në stomakun tënd, çdo gjë që ta ndrysh stomakun dhe të bën të mos marrësh frymë, ta çon mushkrin duke ta ndrydhur stomakun, të mbyll mushkrin në emrin e Jezus Krishtit, unë e urdhëroj këtë dorë satanike jashtë prej teje. Këtë dorë satanike që të bllokon ajrin jashtë prej teje në emrin e Jezus Krishtit, e urdhëroj të largohet tani. Unë shkul me rrenjë çdo ushqim që ti ke ngrënë dhe që ka është thënë një mallkim mbi të. Çdo ushqim i mallkuar e të shfuqizoj tani. E të shfuqizoj tani në emrin e Jezus Krishtit. Dhe unë të shpall të lirë. Unë ve në funksion ligjin e shpalljes dhe të shpall të lirë në botën shpirtërore dhe në botën mishërore. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit të shpall të lirë. Të shpall të lirë. Amen. Amen. O rasha sa dhe rej dhe ramasi dhe ramasha dhe ramasa. Se dhe ramasi dhe ramasha dhe ramasi.
Sera da rama da rama si da rama sa da rama sa da rama si da rama sa. Rasha sa da rada i da rama si. Rama si da rama si da rama sa da rama si da rama sa. Se da rama si da rama si da rama sa da rama sa. E rasha sa da rai da rama si. Sera da rama sa da rai da rama sa. Un shkatroj gjithashtu dhe çto frymvtekje e shpallur prej gojës tënde Siri. Sa herë që ke thënë do të vdes, o bobo do të vdes, o bobo do të vdes, në emrin e Jezus Krishtit, fryma e vdekjes që ti ke dhënë gojë nga goja jote, unë e shkatroj tani në emrin e Jezus Krishtit. Çdo mallkim i vetes tënde e thyej sot në gjakun e Krishtit. E thyej sot në gjakun e Jezus Krishtit dhe të shpall të lirë. Të shpall të lirë. Të shpall të lirë në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Haleluja, të shpall të lirë në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Të shpall të lirë. Në emrin e Jezus Krishtit. Të shpall siri të lirë. Unë nuk e di, ndjej kështu në frymë një përjetim. Më thënë, ke pasur një përjetim para, jo, ti më the, para nga mosha 16 vjeç, por unë në ndjej në frymë që kjo gjë ka filluar më për para. Nuk e di, shikoj një plak, një grua plak dhe të shikoj ty gati kështu 12-13 vjeçar. Më thënë ndjej në frym dhe faktikisht ka filluar më thënë ajo ndjenja e në rrëmujës në shpirtin tënd ka filluar kur ti ke qenë 12-13 vjeçar në mes kështu dhe un shikoj një plak, një grua plak, domethënë që ka qenë një përjetim dhe në të vërtet aty është mbjell kjo fryma e panic atakës. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, unë thyej çdo mallkim të thënë të kësaj gruaje mbi ty. Ka qenë diçka personale me ty, nuk e di çfarë ka qenë. Por në emrin e Jezus Krishtit Zot, le të shkatrohet çdo mallkim i thënë dhe të thyet sot Zot, ky mallkim i thënë mbi Siri, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit të shfuqizohet sot çdo demon që është në aktivitet që nga ajo kozot, në emrin e Jezus Krishtit të shkatrohet tani. Dhe Zot ne shpallim paqe tani, paqe për Sirin, paqe Zot në mendjen e ti, paqe në trupin e ti, paqe në jetën e ti Zot, sepse ti Zot çliron dhe shëron, dhe Zot ti i ke të gjitha gjërat në dorën tënde. Prandaj Zot ne shpallim tani çlirimin e vllajt ton, në emrin e Jezus Krishtit çlirim, jetë dhe jetë me bollëk, në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lavdia i qof Zotit Fatmira, mire më mirë, në emrin e Jezus Krishtit, paqja e Perëndis në ty, paqja e Perëndis, paqja dhe gëzimi në Zotin të mbushi zemrën tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shpall paqen e Perëndis në ty Fatmira dhe gëzimi i Zotit në ty Fatime. Amen. Zot, gjithë bitet u që janë duke kërkuar punë, jepu pun Zot. Jepu pun Zot në emrin e Jezus Krishtit. Lutemi për motër Manu Shaqen. Hapi rrugët Zot dhe jepi një pun të bekuar ashtu si që ajo e do Zot. Të punoj në orar të caktuar dhe në dark të jetë në shpi Zot. Të flej në shpinë e saj e qetë dhe në krevatin e saj. Dhe ti do t'i sigurosh financa në emrin tanë Zot. Amen. Faleminderit Zotit Darli, bekimi Perëndis qoftë mbi ty dhe familjen tënde. Zot lutem për Adelinën, Zot Perëndi, ti je Zoti i shërimit, ti je Zoti që shëron, ti je Zoti, Zoti më shenjë që një prekja jote, Zot, shëron dhe çliron. Unë lutem tani shërim total të trupit të Adelinës. Zot, një shërim total dhe i shpejt dhe çdo frymëdhimbje të largohet në emrin tënd Perëndi. Dhe u shpall Zot gjakun tënd mbi Adelinën, duke e mbrojtur Zot dhe duke shpallur mbrojtur
pëmëtje që jelore mbi te. Mbrojt, Zot, ku do që ajo punon, ku do që ajo është, Zot, në emrin tëndë Perëndi, ti do ta bekosh në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Unë lutem për Nardin, Zot, që të sojë zemrën e Nardit, dhe Zot, bëj Zot i mishen që ai të gjej një nuse të bekuar, Zot. Unë lutem për një nuse të bekuar për Nardin. Zot Perëndi, sili njeriu në jetës, bekoje, Zot, bekoje jetën e ti. Silja, Zot i mishen, dhe lumturoje. Perëndi, unë e shpall të lirë Nardin dhe të bekuar. Jepi ngushëlloj zemrën e ti, Zot. Ngushëlloj zemrën e ti, Zot, dhe paqja jote të mbushi jetën e ti. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Çdo frymë stresi, çdo frymë pagjumësie, çdo frymë depresioni, çdo frymë paniku, kështu që nuk le të flejë njerëzit, në emrin e Jezus Krishtit e shkatrojmë sot dhe shpallim të lirë gjithë familjet. Në emrin e Jezus Krishtit, të gjithë ata që janë këtu sot live, në emrin e Jezus Krishtit, edhe në vazhdim kur ta dëgjojnë, i shpall të lirë nga çdo frymë pagjumësie. Çdo frymë pagjumësie dhe që fantazia e mendjes futet në punë kaq shumë para se të flejë, në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë manipuluese që futet për të mbajtur mendjen në punë, që ti të mos flesh, në emrin e Jezus Krishtit të largohet, dhe Zot, para se të vi gjumi, para se të shtrihe në krevat, unë lutem për paqen e Perëndis në mendje, në shpirtin tënd, dhe çdo frymë pagjumësie të largohet dhe të vi çlodhje dhe gjumë i qetë në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lutemi për kushërin e Dianës, e Blerinës, o da Diana, ku shë ka këtë, si nuk e shi lecoj do. Lutemi për kushërin e Dianës, në emrin e Jezus Krishtit, Zot Perëndi, largo çdo depresion, largo çdo frikë, Zot, o Zot, sa e sa shumë njerëz vuajnë nga depresioni dhe nga frika, Zot. Zot, të gjithë ky popull dëgjoj, Zot, o Zot, lutem Jezus, populli ka nevojë për ty. Zot, populli ka nevojë për ty. Vetëm ti mund të çlirosh nga frika, vetëm ti mund të çlirosh nga depresioni, vetëm ti, Zot. Ti, Zot, i mi shenj, Perëndi, të lutem, mbushi me ty. Mbushi me ty, Zot, mbushi me ty, Zot, të lutem. Hapja u zëmrat për ty, Zot, që të njohin ty, sepse kush të nje ty, Zot, e di se kush është. Kush të nje ty, Zot, e di vendin e ti në mbretërin tënde. Kush të nje ty, Zot, e di që e shpiri jot dhe kur nuk do të preket. Kush të nje ty, Zot, e di që ti e ke bërë të lirë dhe atë që ti e ke bërë të lirë është me të vërtet i lirë. O, Zot, kush të nje ty, Zot, i ka të gjitha dyert e stresit, paniku, depresionit të mbyllura. Prandaj të lutemi, Zot, bëj që të njohin ty edhe kjo kushurira dhe të gjithë, Zot, ky popull që po vuajnë nga depresioni dhe panik atakën. Bëj të njohin ty më shumë dhe të besojnë ty më shumë, Zot. Të lutemi, Perëndi, bëj të mundur që kjo kushurire ose kushuriri çfarë është të njohë ty, Perëndi. Unë kërkoj, Zot, që fryma jote të deportoj në çdo vend, Zot, ku është e nevojshme për të njohur ty, Jezus, sepse sa më shumë të njohin ty, aq më shumë është fitoria. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Diçfarë po më vjen në mendje tani tek ligji i jepni dhe do t'ju jepet. Perëndia më sjell në mendje kështu një pus. E dini ju, e njeh pusin, kur hapet një pus, ka një limit. Hapet një pus, edhe kur e hap ti atë dhe ai mbushet deri në një far limiti, nuk e kalon asnjëherë atë limitin. Sa po ti merr një kovë, më njëherë zvendësohet. Ose ti vë një pomp dhe merr atë ujin dhe vadit për shembull, ujit parcelat dhe pastaj ti vetë të nesërmen e shikon përsëri pusi ka vajtur në të njëjtën limit. Pra, jepni dhe do t'u jepet, thot Perëndia. Gjithmonë Perëndia e zvendëson me diçka të re atë që ti ke dhënë. Më thëma sëllit Zotit tani në mendja të pusin kështu, kështu që duhet ta jepja. Laftia i qof Perëndis. Pra, jepni dhe do t'u jepet. Në emrin e Jezus Krishtit lutemi për Blerinën, për djalin e Blerinës, në emrin tënd Perëndi, ti do t'i hapësh rrugët, ti do t'i hapësh rrugët Zotit mi shenjtë dhe ai do t'i marrë dokumentat dhe çdo frymë nervoziteti, çdo frymë
urrejtje i nati e largojmë sot në emrin e Jezus Krishtit dhe paqja jote e Perëndi, sepse nuk janë dokumentat sot që e bëjnë me nerva, por është i mungon ti o Zot. Prandaj dashuria e Perëndis le ta mbushë zemrën e ti. O Zot, dashuria jote mbushë zemrën e djalit. Mbushë zemrën e ti Zot, që ai të mund të ketë paqe në ty Zot. Ti je paqja dhe siguria Zot. Dhe kur ty të kemi, kemi gjithçka. Ligji tjetër thotë është mos u merakosni për asgjë. Prandaj Zot, bej që të mos merakoset për asgjë, por të të besoj ty Perëndi, dhe ti do t'i japësh paqe dhe bekime. Në emrin tënd Zot, amen. Lutemi për bashkimin e Rominës me djalin e saj. Zot, ti do t'a bësh të mundur, ti do t'i hapësh rrugët Zot, financiare edhe të gjitha Zot, dhe do bësh që djali i Rominës të vëjë tek Romina. Edhe faleminderit Zot për jetën e Rominës, faleminderit për shëndetin e saj, faleminderit që ti e shërove Zot, dhe jo vetëm e shërove, por i dhe dhe dokumentat italiane Zot. Tani do bashkohet dhe me djalin e saj. Faleminderit Zot. Të duam Zot sepse je i mirë dhe je besnik. Haleluja. Laftia i qof Zotit. Laftia i qof Zotit Siri dhe për ty. Laftia i qof Zotit ton. Po motër prene në emrin e Jezus Krishti dokumenta për gjinin edhe pun në emrin e Jezus Krishti Zot, ne kërkojmë martes, dokumenta, pun dhe jetë Zot, sepse ti e Zoti i përsos mëris, dhe çdo gjë Zoti e bën të përsosur, prandaj përsose jetën e fëmijëve të motër prenes. Në emrin tan Zot përsose në çdo detaj, mbushe në çdo detaj, dhe be Zot që të shikoj bekimet e fëmijëve të saj, be të shikoj bekimin e djalit saj Zot, tani të zëri një pun shumë të mirë dhe ta ketë me dokumentat mira Zot dhe me një nuse shumë të mirë. Në emrin tan Zot, faleminderit Zot për martesat që na ke dhënë si vjet. Faleminderit dhe për ato që do na japësh Zot. Zot, faleminderit Zot, ty të qof lavdia në shekuj të shekujve. Lavdia i qof Zotit edhe për ty Silva. Lavdia i qof Zotit, Silva thot, faleminderit për lutjet edhe unë kam fjetur shumë mirë. Lavdia i qof Zotit. Të bekojmë të uta në emrin e Jezus Krishtit. E bekojmë të utën me një pun të bekuar në emrin e Jezus Krishtit Zot, me financa të bekuara dhe me një jetë të paqme në Krishtin. Zot, faleminderit për dhuratat e tua. Faleminderit Zot për bijën tënde që do t'i gjesh një pun shumë të bekuar në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Oh. Rita thot ka 20 vjet pa dokumenta një vlla. O Zot, të lutem në emrin tënd Zot, ti do të ndorrysh dhe këto 20 vjet do t'i kthesh në 2 muaj Zot. Brenda 2 muajve Zot ti japësh dokumentat në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit ti do t'i japësh dokumentat Zot dhe do të thyesh këtë mallkim në jetën e ti. Këtë mallkim Zot që 20 vjet pa ardhur në vendin e ti. Në emrin tënd Zot ne e thyem këtë mallkim. Që kushdo që i ka thënë që vajtë dhe mos ardhë, në emrin e Jezus Krishtit ne e thyem këtë mallkim, sepse kushuriri motrës tonë ka vajtur dhe tani do të kthehet shëndosh e mirë dhe me dokumenta në vendin e tij. Në emrin e Jezus Krishtit dhe ne themi amen. Lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Zotit. Lavdia i qof Zotit, haleluja. O, lavdia i qof Zotit agron. Haleluja, lavdia i qof Zotit për bashkimin. Lavdia i qof Zotit për familjen tënde. Lavdia i qof Zotit. Amen, siri të gjithë, jemi bim, breti, jemi të gjithë, të gjithë. Në emrin e Jezus Krishtit shpall çlirim për fëmijët e dallandyshes, për djemtë e saj, Zot, çlirim nga shoqëritë e këqija. Zot, çdo shoqëri që i ka bllokuar djemt e dallandyshes, unë ndjej në frymë të lutem për fëmijët e tu dallandyshe, për shoqërit, lutem çdo shoqëri e keqe të largohet nga djemt e tu. Në emrin e Jezus Krishtit, shpall një terren të ri për fëmijët e tu. Shpall shoqëri të re për fëmijët e tu dhe shpall rrugë të reja për fëmijët e tu në emrin e Jezus Krishtit dhe shpall që gjithë këto shoqëri të gabuara do të largohen dhe nuk do të kthehen më tek fëmijët e tu në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lutemi për Blerinën, Zot Perëndi, çdo gjë që bllokon
projektet e saj, çdo gjë që bllokon prosperitetin në jetën e saj, në emrin e Jezus Krishtit të largohet tani. Çdo prangë e lidhur në këmbët e tua të thyet tani dhe në emrin e Jezus Krishtit ne shpallim sukses dhe shpallim bekime, bekimi i Krishtit qoftë mbi projektet e tua dhe mbi jetën tënde. Dhe unë shpall që sot e tutje Perëndia do të të bekoj në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Amen. Halleluja. Në emrin e Jezus Krishtit e bekoj motër e thien dhe Zot ti do të sigurosh një do të largosh çdo frymë mohimi nga motër e thia. Largo çdo frymë mohimi dhe do ta bësh ti jetë dashur në punë. Sot të gjithë do ta duan sot sepse sot ti do të ndryshosh komplet syrin, komplet sot në emrin tënd Perëndi. Nga e mohuar ne e bekojmë sot motrën tonë rethie dhe ti jetë e bekuar në emrin e Jezus Krishtit. Drita jote do të shkëlqejë nëpërmjet rethies, bekimet e tua do të shkëlqejë nëpërmjet rethies sot dhe kudo që ajo do të vejë sot në emrin e Jezus Krishtit do të vesh ti me të. Dhe do t'i japësh favoret e tua sot, favoret e tua në punë, favoret e tua në rrugë, favoret e tua në shtëpi, në çdo vend sot i mishenjtë, do t'i japësh favoret e tua. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Bekoj Valbona Kodrën në emrin e Jezus Krishtit. Gjaku i Krishtit mburoj për ty Valbona dhe familjen tënde. Gjaku i Krishtit, paqja e Perëndis në ty, paqja e Perëndis në trupin tënd, paqja e Perëndis në mendjen tënde. Dhe u shpall paqen e Perëndis që vjen nga lart në jetën tënde, në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lutemi për motrën e mirës, Zot Perëndi, ti do të operosh nëpërmjet doktorëve dhe ti do të bësh që çdo gjë të vijë me sukses në emrin e Jezus Krishtit, sepse ti je suksesi Zot. Ti je suksesi Zot Perëndi, ty të qof lavdia. Ti je suksesi dhe ti do të bësh që çdo operacion dhe çdo gjë do të shkojë në mënyrë të përkryer në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Amen, Diana. Amen. Halleluja. Halleluja, laftia i qof Zotit. Atëherë më duket se i mbarua. Laftia i qof Zotit për Teuta Tabaku Zaimi. Unë nuk e dija Teuta se e kishe Tabaku mbi emri. Gjithmonë e kisha në mendje Zaimi, Zaimi. E bekuar qofsh Teuta Zaimi, Tabaku Zaimi. Në emrin e Jezus Krishtit, gjaku i Krishtit mburoj për ty. Dhe shpall ripërtëritje të trupit tënd, ripërtëritje të qelizave të trupit tënd. Dhe çdo frym lodhje, unë ndjej lodhje që ndjehesh e lodhur dhe çdo frym lodhje të largohet prej teje. Dhe unë shpall që forca të reja do të vinë, bekime të reja do të vinë në emrin e Jezus Krishtit dhe gëzim, gëzim në Zotin dhe gëzim në familjen tënde. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shpall gëzim në martesën tënde, unë shpall gëzim në muret e shtëpisë tënde, unë shpall gëzim në çdo gjë ku ti do të vesh, do të ketë gëzim. Gëzimi i Zotit në ty dhe forca të reja dhe ripërtëritje të gëzimit tënd dhe të jetës tënde në emrin e Jezus Krishtit. Dhe kudo që të zhvjedhur gëzimi, kudo që të zhvjedhur kënaqësia, të largohet tani dhe të kthehet shtat fishi mbrapsh në emrin e Jezus Krishtit. Të kthehet shtat fishi i çdo gjëje të vjedhur. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Teuta Tabaku Zaimi, Zoti të bekoft. Amen. Amen, bekime Natasha, gjaku i Krishtit mburoj për ty dhe familjen tënde. Gjaku i Jezus Krishtit mburoj për fëmijët e tu dhe në emrin e Jezus Krishtit. Unë shpall gjakun e Krishtit për rrugë të reja për fëmijët e tu. Zot, unë shpall, Zot, ti ke premtuar Natasha, Zot, që të tre fëmijë do të dalin si vjet në shtëpi më vete. Të bekuar, Zot, jo të dalin, por të bekuar, të martuar me punë, sepse ti ke premtuar, Zot, djalit të saj të madh i ke premtuar privat, Zot, i ke premtuar që do ta bësh të madh, Zot, që do ta bësh drejtues. Zot, çdo gjë që ja bllokon prosperitetin, çdo gjë që i bllokon fitoret, çdo gjë që i bllokon, Zot, që të bëhet vullneti jot në jetën e tij, të largohet sot në emrin e Jezus Krishtit. Zot, premtimet e tua janë po dhe amen. Dhe ti ke shpallur që të tre fëmijët e saj janë të tuaj, Perëndi. Dhe prandaj merri tani fëmijët e saj. Merri dhe udhëhiqi, Zot, sepse ajo e bëri detyrën e saj dhe i ka rritur. Tani është
puna jote, Zoti i mishejt, që tu japësh drejtimin. Zot, madhështoj emrin tënë, Zot. Madhështoj emrin tënë në përmjet familjes e Natashës. Në madhështoj në përmjet jetës e djemve të saj, Zot. Zot, Perëndi, ne kërkojmë martesa të bekuara. Ne kërkojmë, Zot, që ti tu japësh idera të reja, Zot, për punë. Ne kërkojmë punë, Zot. Ne kërkojmë financa, Zot. Ne kërkojmë, Zot, i mishejnë të bëhet dalimi ndërmjet bive të atyre që të përkasin ty, Zot, dhe bive të botës. Zot, mos i lejo fëmijët tanë të jenë një lojë si bota, sepse ne nenat e tyre jemi mbrapa tyre, Zot. Dhe Zot, Perëndi, për hir të lutjeve të Natashës, për hir të lutjeve tona, Zot, mos i lerë fëmijët tanë të jenë njerëz si bota. Mos i lerë të krahasohen me asnjë, Zot. Unë e thyej, Zot, çdo frymë krahasimi tek fëmijët e Natashës. Çdo frymë krahasimi, çdo njatë ky s'ka bërgjë, dhe ai s'ka bërgjë, dhe ai vajti u kthye, dhe ai çu, unë e shkatroj, Zot, që kjo frymë krahasimi i ka mbajtur të mbyllur. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë krahasimi të thyet tani dhe nuk do të ketë më asnjë fuqi dhe asnjë autoritet mbi fëmijët e Natashës, sepse ata nuk kanë për të krahasuar me asnjë, Zot, sepse ti i ke thirrur për të qenë lart mbi gjithçka dhe kur je lart nuk mund të kesh krahasim, Zot. Prandaj Perëndi, të lutem, Zot, ai njeri që ngjitet majën e malit më të lart, ai nuk mund të krahasohet me asnjë sepse s'ka më për të krahasuar. Prandaj Perëndi, ngri bitë Natashës, Zot. Bëj që ata të jenë të veçuar, Zot, për të qenë të bekuar. Të bekuar, Zot, dhe që sot e tutje, Zot, ti do t'i hapësh rrugët, favoret e tua, Zot, do të nisësh dhe do të thyesh frymën e krahasimit dhe Zot do të hapësh rrugë të reja. Rrugë të reja për të tre, Zot, dhe për t'u bërë realitet premtimet që ti ke bërë, Zot. Martesa të bekuara në shtëpitë e tyre, Zot, dhe të gjithë të blenë shtëpitë e tyre, Zot, sepse ti e një Zot që ke ambaret plot dhe ti i ke për bitë e tu, Zot. Çdo gjë ti e ke për bitë e tu. Prandaj dhe ne i marrim, Zot. I marrim, Zot, dhe i bekojmë fëmijët e Natashës, bekojmë fëmijët tanë dhe, Zot, të gjithë, Zot, çdo gjë që ti ke, le të vi dhe të bëhet reale në shtëpitë tona dhe në veçanti në shtëpinë e Natashës. Zot, Perëndi, ti e di zemrën e saj, ajo është duke pritur gëzime, Zot, dhe Perëndi, ti do të shtrosh tryeza gëzimesh në shtëpinë e saj, Zot. Martesa gëzime, Zot, pa fund. Sepse Perëndi ti i ke dhënë një zemër që do njerëzit, një zemër që i pëlqen të gëzoj. Prandaj, plotsoj, Zot, në emrin tënd Jezus e kërkojmë dhe gëzimi jot, Zot i mishejt, le të mbushi zemrat e gjithë shtëpisë saj. Unë e shpall për gjithë familjen Zaimi, Zot. Gëzimi, gëzim në shtëpitë e tyre. Gëzim për gjithë motrat dhe vëllezërit e tyre, Zot. Gëzim, Zot. Gëzimi jot, unë e ndjej në zemër që gjithë familja ka nevojë për gëzim, Zot. Largo çdo frymë trishtimi, çdo frymë rrëzimi, çdo frymë depresioni, çdo frymë, Zot i mishejt, që i mban të vegjël, sepse në të vërtetë, Zot, ti i ke thirrur të jenë të mëdhenj. Por unë shikoj një frymë që i mban të vegjël dhe në emrin e Jezus Krishtit të hiqet kjo frymë sot në emrin e Jezus Krishtit. Ti i ke thirrur familjen Zaimi të jenë të mëdhenj në ty, Zot, të mëdhenj në shoqëri, të mëdhenj në punë, të mëdhenj në gjithçka, Zot. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit të hiqet fryma e mohimit dhe të viret fryma e të qenit i dashur. Dhe ata që janë të dashur nga ty, Zot, nuk ka të drejtë më asnjë ligj mbi ta, sepse në dashuri është përsosur gjithçka, është arritur gjithçka. Prandaj mbuloj me dashurinë tënde, Zot, dhe jepu kënaqësi, jepu gëzim, Zot. Gëzim, gëzim, gëzim. Gëzim në shtëpitë e tyre, gëzim në mendjen e tyre, gëzim në ndjenjat e tyre, gëzim në zemrat e tyre, gëzim në financat e tyre, gëzim në gjithçka, Zot. Dhe mbi të gjitha, gëzimin në ty, le të jetë forca e tyre. Gëzimin në ty, të jetë forca e tyre, në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Amen, amen, amen. Haleluja. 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 Laftia i qof Zotit. Lutemi për tua, Teutën, Zot Perëndi, ti do t'i sigurosh punë, Zot, për djalin e Teutës. Zot është biri jot. Nëna është bia jote, ta kërkon, Zot, për birin e saj, po ajo ta ka dhënë ty birin e saj. Prandaj, Zot, ne lutemi për një punë në Francë. Zot, Francë, Gjermani, kudo që janë, Zot i mishenjë, tokën e ke krijuar ti, o Zot.
Gjdo gjë e ke krijuar ti. Prandaj ne lutemi Zot që ti të hapësh rrugët dhe të krijosh një punë shumë të mirë për djalin e Teutës. Dhe ti do t'ja sigurosh Zot, do t'ja bësh të mundur çdo gjë Zot dhe gjithë favoret e tua Zot do të jenë mbi djalin e Teutës. Në emrin tënd Zot, ne shpallim që ai do të gjej punë, sepse ti Perëndi do të drejtosh gjithçka në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lutemi për mbesën Amelia, çdo gjë që është krijuar në trupin e saj mishi huaj, Zot Perëndi, le të digjet ky mishi huaj me rrenjë dhe gjithë trupi i saj të kthehet në autoritetin e Jezus Krishtit. Dhe gjithë trupi i saj të ketë shëndet në detaj çdo qeliz, ti bindet Jezus Krishtit. Në emrin e Jezusit. Amen. Dhe asnjë qelizë rebeluese nuk do të ketë më. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Ne bekojmë motër Sherifen. Motër Sherife, faleminderit Zotit për ty. Ne të bekojmë ty, gjaku i Krishtit mburoj për ty. Gjaku i Krishtit mburoj për familjen tënde. Zoti mbuloft me hirin e ti gjithë familjen tënde dhe bekimet e Krishtit qofshin mbi ty. Unë bekoj ato domate, speca, qa ke mbjell, sepse e di që këto ko po punon shumë me ato se të kam shkruar privat gjithë ato erë, po si ke lezuar fare. Edhe pra ndaj të bekoj se thash po merret motër Sherife me bachen. Zot Perëndi bekoja punën e duarve të saj. Zot bekoj prindrit tan, bekoj dhe maman time, Zot, gjithkohon që e kalon në bache, bekoja u Zot punën e duarve të tyre. Dhe jepu kënaqësi Zot në çdo gjë që ato mbjellin, sepse kush mbjell dhe do të korr. Në emrin tan Zot. Amen. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për këtë grua që thot trëndafilja, Zot Perëndi largo çdo frymë ndarje, çdo frymë që manipulon mendjen e saj sot, çdo frymë tradhtie, çdo gjë Zot që i thot që të ndahet nga burri, në emrin e Jezus Krishtit largoje. Zot, un lutem për një mendje të nënshtruar Krishtit. Un lutem për një mendje të nënshtruar Jezus Krishtit dhe çdo mendje shkatëruese të largohet. Dhe Zot, paqja jote Zot dhe nënshtrimi i mendjes në ty le të jetë brenda ligjeve të tua Zot. Dhe bëhet të kthehet tek burri i saj, bëhet të qëndroj me burrin e saj dhe ta doj burrin e saj Zot. Dhe un lutem Perëndi për një ripërtëritje të kësaj martese. Ripërtëritje Zot dhe nuk e di nëse kanë qenë të martuar me rregulla apo jo, apo me dokumenta apo jo, por un lutem Zot i mishë, nëse nuk kanë qenë të martuar, martoj sipas ligjit tënd. Në emrin tënd Zot. Amen. Po amen, Zot, ty të qof laftia, beko popullin të në Zot, amen. Elvirën nuk e kam parë, Elvirën, po e shikoj Elvirën. Elvira Rushita, e kemi live, Elvirën? Amen, amen, amen. Laftia i qof Zotit, laftia i qof Zotit, Silva Bekime. Jezus, Jezus, bekime, gjaku i Krishtin buroj për ty, a i të ruaj të të drejtof dhe paqja e Perëndis në ty, paqja e Perëndis në ty, paqja e Perëndis në familjen tënde, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti, në emrin e Jezus Krishtit, amen. Lutem për Ilirin i cili do t'ik në mision, thot Zot Perëndi, mbushe jetën e Ilirit Zot dhe nise në mision Perëndi, atje ku zëmra e ti do, atje ku zëmra e ti do. Zot, lutemi dhe për djalin e motër fitores, Zot ruaje, bekoje, ndihmoje, e Zot, mbushe jetën e ti plote për plot me gëzime, Zot, dhe mos të ketë më një trishtim, por fryma e gëzimit të jetë me ta. Atëherë, Zot, lutemi që të bashkohet, që ka dhe dy fëmijë, të bashkohet, Zot, dhe të lutet me, dhe kjo familje të shpëtohet, Zot, në emrin tënd, Zot, amen, dhe çdo frymë demoniake të largohet në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Ja ku e pas kemi Elvirën, moj, Elvira, moj, lavdia i qof Zotit. Po pse s'më del në ky telefoni, këtu s'më del? Nuk më del këtu, këtu më doli Elvira. Po lutem bashkë me ty, a lavdi Zotit, po prandaj po ecën kaq mirë Elvira. Tani e shikojun që lutjet po rrjedhin se ti, Blerina, lavdi Zotit, po luteni bashkë Natasha, po luteni për të gjithë. Diana, lavdia i qof Zotit për këtë familje të mrekullueshme. Lavdia i qof Zotit.
thyem këtë mallkim që sa bën diçka, thot motra lutuni për djalin tim se sa bën diçka, i prishen gjërat në emrin e Jezus Krishtit Zot. Çfarë do lloj mallkimi që është në të, do të shuhet sot dhe që sot e tutje do të ketë sukses sot dhe nuk do të pengohen më gjërat, por do të përfundojnë gjithmonë me sukses. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Ne lutemi për Adriatikun, Zot, në emrin tënd Perëndi, që ti do ta mbështjellësh me dashurinë tënde, Zot. Ne lutemi që ti do ta mbështjellësh me zemra jote, Zot, do bëhet një me zemrën e tij dhe do ta zbutësh, Zot. Zbute zemrën e tij për ty dhe të lutemi, Zot, i mi shenjë që ti japësh një zemër penduese dhe plot me dashuri për ty. Bëj, Zot, që të kërkoj ty. Le të kërkoj ty, o Perëndi. Lutemi për Adriatikun, Zot, që të kërkoj ty, Zot, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe, Zot, Perëndin, e lutemi për një ndryshim në jetën e Adriatikut. Një ndryshim total, Zot, nuk e di se çfarë ta mam, por ndjej të lutem për një ndryshim total, Zot. Ti do ta ndryshosh jetën e tij, Zot, 180 gradë. Ti do ta bësh, Zot, të kthehet nga rruga ku është nisur dhe do ta kthesh në një rrugë të bekuar, Zot. 180 gradë, Zot, në një drejtim të ri, në emrin tënd, Zot. Në emrin drejt Krishtit. Amen. Do ta kthesh drejt te, Zot, në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Lutem për Mariolën për një punë të bekuar, lutem për një punë të bekuar me financa të bekuara në emrin tënd, Zot, dhe për larjen e të gjitha borxheve. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për liri për Mariolën. Zot, Perëndi, liria në liria jote, Zot, le të jetë tek Mariola. Mos të jetë e varur nga asnjë njerëz, Zot, përveç teje, dhe siguroi çdo gjë që ajo ka nevojë, Zot. Ajo kur të kërkon një punë, Zot, të bekuar, atëherë jepi një punë të bekuar, Zot. Dhe Zotun të lutem gjithashtu drejtoje martesën e saj, Zot. Drejtoje martesën e saj, Zot. U dhiqe, Zot, i mishenjë të ditë të sile, të ditë të thotë të veri gjerat në vizot dhe të eci ashtu si që ti do, Zot. Bekoje këtë martesë, Zot, nëse është nga ty, Zot, atër drejtoje qdo që si pas vullnetit tënë. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Po, pra, Elvira tani e pashun ku je. Në emrin e Jezus Krishtit lutem për Darli Jezus, në emrin e Jezus Krishtit lu shpallë çlirim për vajzat e tua. Në emrin e Jezus Krishtit çdo frymë trishtimi, çdo frymë depresioni, çdo frymë që i mban kështu si të mbyllura, në emrin e Jezus Krishtit të largohet dhe i shpallë të lira vajzat e tua. Zot, Perëndi, un lutem për çlirim nga ty, Zot. Dora jote, Zot, le të jetë tani mbi vajzat e saj dhe të çlirosh çdo gjë, Zot, si në botën shpirtërore ashtu edhe në botën mishërore. Mbuloj me dashurinë tënde, Zot, dhe bëj që të jenë të bekuara kudo që janë, Zot, sepse dora jote bekuese do të jetë tashmë me to. Dërgo engjëjt e tu, Zot, që kudo që ato vijnë, kudo që ato ecin, të ndjejnë që ti, Zot, je me to. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. U lutem dhe për provimet, Zot. Vajza ime dha matematikën, Zot, sot dhe është çdo dy ditë ka një provim, sepse në kjo shkolla ku janë fëmijët e mi, nga që është një shkollë private, provimet i jep shteti në fund. E kupton? Më thënë, nga që është e vetëmja shkollë private këtu që është, edhe është provimet në fund i vin dhe i bëjnë nga shteti, provimet e maturës, prandaj njihet shkolla dhe është një lloj si shkollat e tjera, sepse edhe kanë shumë provime. Nëse shkollat e tjera kanë vetëm 4 provime, këtu në kjo shkollë kanë ka shumë provime, çdo 3 ditë është një provim. Edhe sot kishte matematikën edhe ishte shumë e friksuar, nuk e di a do ta marr, nuk e di çfarë note do marr. Dhe vërtet le të mbështesim fëmijët tanë në ato që kanë për të kaluar. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, Perëndin, ne lutemi çdo provim, çdo sfidë që kanë fëmijët tanë, ti do të jesh me ta. Në radh të parë, Zot, ashtu siç tha vajza ime sot, tha, o Zot, si sa njeriu kur është smur e kupton se sa i bekuar është kur ka shëndet. Prandaj tha, le të falenderojmë për shëndetin. Dhe vërtet, Zot, faleminderit për shëndetin e fëmijëve tanë. Faleminderit për shëndetin tonë. Faleminderit, Zot, në radh të parë, Zot. Provime këtu, provime atje, burr këtu, burr atje, lek këtu, lek atje. Zot, në radh të parë, faleminderit për shëndetin.
Faleminderit për shëndetin ton, faleminderit për shëndetin e fëmijëve tan, Zot. Zot, faleminderit për shëndetin e fëmijëve tan. Faleminderit Zot që ju ka dhënë shëndet. Faleminderit Zot i mishenjtë që i ruan. Faleminderit Zot që i bekon. O Zot i ligu, mundohet të futi mendime të këqija, mundohet të futi në rrugë të këqija, mundohet të mbaj në presion, mundohet të mbaj në panik, mundohet të mbaj duke ju çuar njerëz që i mbajnë nën autoritete dhe ju futin frikën. O Zot, të lutemi. Sot kërkojmë pastrimin Zot i mishenjtë të territorit të fëmijëve tanë. Zot, ne kërkojmë që askush mos të ketë të drejtë të preki asqimen e flokut të fëmijëve tanë. Mos të ketë të drejtë as të thotë një fjalë të keqe kundër fëmijëve tanë. Në emrin e Jezus Krishtit, ne i mbyllim të gjitha gojet që Satani përdor kundër fëmijëve tanë. Në emrin e Jezus Krishtit, dhe ne i thyejmë dhe i mbyllim të gjitha rrugët dhe i mbyllim të gjitha Zot i mishenjtë rrugët dhe çdo kembe që kërkon të arrijë fëmijët tanë dhe të rrëzoj. Në emrin e Jezus Krishtit, le të thyen dhe rrëzohet çdo plan i Satanit. Dhe asnjë kemb satanike, asnjë kemb e njerëzve të përdorur nga Satani nuk do t'i preki fëmijët tanë në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo grop që do të kërkojë ligut në hap, do të bien vetë brenda dhe fëmijët tanë do të kalojnë plot sukses dhe paqe në anën tjetër. Në emrin tënd Perëndi, gjaku jot mburoj për fëmijët tanë. Gjaku i jot do t'i mbështjellë Zot si me mburoj. Dhe çdo shigje e nisur kundër tyre do të kthehet mbrapsht nga është nisur Zot, sepse fëmijët tanë janë të tuajt dhe dora jote është rreth e qark tyre. Dhe Zot Perëndi, je ti ai që i mbron si me mburoj. Ti je kështjella e tyre Zot. Ne i kemi futur në kështjellën tënde, prandaj dhe ne rrim të qetë Zot, sepse e dim që ti do të luftosh për fëmijët tanë. Dhe ti do Zot, ti do martesat e tyre, ti do sukseset e tyre, ti do që ata të vënë në shkollë, ti do që të marrin notat mirë, ti do që çdo sfidë ta kalojnë për të përluftuar emrin tanë Zot si një atë i mirë. Prandaj Perëndi, jepu sukses, jepu prosperitet, jepu në çdo vend që ata futen Zot, të kenë mbrojtjen tënde Zot. Zot, kudo që janë në autobus, në rrugë, në kamp Zot, gjaku jot mburoj për ta dhe Zot lidhe të ligun Zot 16 kilometra larg të mos t'u afrohet fëmijëve tanë. Çdo mendje që ngrihet kundër fëmijëve tanë, të shuhet në emrin e Jezus Krishtit dhe asnjë mendje mos të ketë sukses. Por edhe sikur të duan të mendojnë një gjë të keqe, ti do t'u çosh mendjen e të mirës. Edhe sikur të duaj armiku të thotë një fjalë të keqe, të përdori gojët e të tjerëve. Ti do t'i bësh që të nxjerrin fjalën e mirë. Dhe ata vetë nuk do ta kuptojnë Zot, por ne jemi lutur sot që asnjë fjalë nuk do të ngrihet kundër fëmijëve tanë. Asnjë armë e sajuar kundër fëmijëve tanë nuk do të ketë sukses, sepse ne i dënojmë sot dhe i lidhim çdo aktivitet satanik kundër familjeve tona, kundër fëmijëve tanë dhe nuk i lejojmë të kenë sukses. Dhe Zot Perëndi, ne lidhim dhe shkatrojmë çdo frym bixhozi, çdo frym droge, çdo frym cigareje, çdo frym alkoli, çdo frym borxhi, çdo frym efitimi të lekut pa punë, çdo frym kurvërie, çdo frym mashtrimi, çdo gjë që kërkon të josh i fëmijët tanë, ne i lidhim sot dhe i lidhim, i çojmë në shkretë të tjerë Zot dhe kurme të mos kthehen tek fëmijët tanë. Dhe ne shpallim çlirim të fëmijëve tanë, shërim të fëmijëve tanë, mbrojtje të fëmijëve tanë Zot. Zot Perëndi, ti e ke fuqin Zot dhe prandaj ne të shpallim ty shpirti shenjti Perëndis, ti që je zjarr dhe fitore, ti që je zjarr dhe pushtet, ti që je zjarr dhe Zoti mishenjtë duke djegur dhe duke ri për të rirë Zot jetët e njerëzve. Diq sot në jetët e fëmijëve tanë çdo gjë që nuk është sipas vullnetit tanë dhe bëj Zot që të rritet çdo gjë që është sipas vullnetit tanë Zot. Largo Zot farat e hidhura dhe mbill vetëm fara dashurie, fara të të mirës, fara që sjellin prodhim sipas vullnetit tanë Zot, sipas vullnetit tanë Zot, jo fara të ligut. Prandaj Zot Perëndi, i shpallim fëmijët tanë Zot të bekuar, të mbrojtur dhe asnjë mallkim nuk do të ketë sukses, por fjala jote Zot, që ne do të jemi një fis i bekuar nga Zoti. Dhe prandaj Zot, fëmijët tanë do të jenë të bekuar, sepse fisi fillovi që tek ne që po të lutemi. Në emrin e Jezus Krishtit, dhe ne themi Amen, Amen, Amen. Laftia i qoftë Zotit në shekuj të shekujve, Zotit ton të gjithë pushtetshëm, ai që e ka pushtetin, ai që e ka fuqin. Haleluja.
Amen, Teuta. Amen, shpresa se limaj. Amen, Zoti të bekoft. Un lutem dhe bekoj jetën tënde, shpresa në emrin e Jezus Krishtit. Lutem dhe bekoj familjen tënde në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Un shuaj çdo plan satanik i bërë kundër familjes tënde. Kundër, nuk e di. Nuk e di nëse sa është e vërtet, por shikoj kështu shumë kohë më parë. Shumë kohë më parë, do më thënë, ka filluar diçka dhe që atëre, që shumë kohë më parë, mund të ketë qënë këshu paka shumë nga ti, ka ti 20 vjetë më parë, ka filluar diçka, një malkim një jetën tënde. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, çdo gjë që ka ndodhur 20 vjet më parë, le të shkatrohet sot, le të humbi autoritetin sot dhe e shpall jetën tënde të lirë dhe të çliruar në emrin e Jezus Krishtit. Unë shpall bekime mbi ty në emrin e Jezus Krishtit. Dhe çdo gjë që është dëshiruar nga armiku për jetën tënde, ai nuk ja ka arritur. Ai nuk ja ka arritur sepse zemra jote i përket Krishtit. Vajzat të tua i përkasin Krishtit, familja jote i përket Krishtit. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit unë kërkoj të gjitha ligjet shpirtërore të zbatohen në ty në emrin e Jezus Krishtit dhe të shpallë fitimtare dhe mbi çdo problem. Ti do të shpallësh që unë jam fitimtare në përmjet ati që më ka bërë fitimtar, sepse Jezus Krishti e mundi vdekjen, Jezus Krishti i mundi të gjitha planet e satanit. Jezus Krishti është fitimtar dhe ti je bashkë me te. Në emrin e Jezus Krishtit, unë shpallë bashkim familjar, nuk e di për çfarë, ku qyshtek, por shpall bashkim familjar. Perëndia do të bëj të mundur bashkimin e familjes tënde. Perëndia do të bëj të mundur fitoret që ti ja ke kërkuar, Zoti do të t'i jap. Është koha për t'i marrë në emrin e Jezus Krishtit. Dhe ne themi amen, amen, amen. Të dashur sa na vajti ora. Wow! Wow! 12 ora. Lana bekime, ismete bekime, na do bekime, gjaku i Krishtin buroj për të gjithë ju. Zot, faleminderit, faleminderit për këtë ditë, për këtë fjalë, faleminderit që fjala jote është e gjallë dhe është si një shpatë me dy teje. Faleminderit, Zot, dhe ne shpallim fjalën tënde tani në shtëpitë tona. Zot, ne shpallim që çdo frymë pa gjumësie, çdo frym fantazie para se të flem, Zot, dhe na fantazon në mendjet tona. Çdo frym që kërkon që ne të futemi në internet, TikTok, YouTube, Facebook, o da ku di unë se çfarë, çdo frym që na josh për të na vjedhur gjumin, ne e përzem tani. Pastrojmë territorin e shpive tona, pastrojmë territorin e dhomave të gjumit ton, e pastrojmë dhe shpirti shenjti Perëndis, zjarri ti, përshkon çdo dhomë, çdo krevat, çdo jastek, në emrin e Jezus Krishtit, çdo telefon, çdo kompjuter, të gjitha të përshkojnë nga gjaku i Krishtit, nga zjarri i shpirtit shenjt, dhe nuk i lejojmë të na manipuloj dhe të na vjedhin gjumin. Prandaj çdo frym vjedhse jashtë. Dhe Zot, ne shpallim paqja jote tani. Paqja jote, Zot, në shtëpitë tona, paqja jote, Zot, në jastëkët tona, paqja jote në mendjet tona, në zemrat tona, në ndjenjat tona. Paqja jote, Zot. Dhe paqja që ja te kalon çdo zgjuar, paqja e Perëndis, që ja te kalon çdo zgjuarsie. Do të ruaj mendjet tona dhe zemrat tona në Krishtin Jezus. Prandaj në paqje do të shtrihemi. Në paqje do të flemë, sepse ti, o Zot, në mbanë në siguri. Pra edhe njerë, në paqe do të shtrihemi, në paqe do të flem, sepse ti, o Zot, në mbanë në siguri. Edhe njerë, në paqe do të shtrihem, thuaj edhe ti. Në paqe do të flem, sepse ti, o Zot, në mbanë në siguri. Dhe fryma e sherrit që është e nado në emrin e Jezus Krishtit, çdo frym sherri që është në shtëpinë tënde të largohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frym sherri që është në familjen tënde nado, e lidhim, e sfuqizojmë dhe e përzem nga familja jote. Dhe sido që të jetë futur kjo frym sherri, të largohet tani. Në emrin e Jezus Krishtit dhe paqja e Perëndis
mbi ty. Paqja e Perëndis në ty. Paqja e Perëndis në shtëpinë tënde. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. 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 Laftia i qoftë Zotin ton. Haleluja. Pra edhe njerë, në paqe do të shtrihemi, në paqe do të flemë, sepse ti, o Zot, na mban në siguri. Amen. Për të gjithë ata që janë sëmurë, për të gjithë ata që kanë dhimbje në trup, në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymëdhimbje jashtë, edhe paqja e Perëndis në ty. Paqja e Perëndis në ty. Paqja e Perëndis në shëndetin tënd. Paqja e Perëndis. Gjaku i Krishtit mburoj për të gjithë ju, dhe shtriuni dhe flini të qetë, sepse Perëndia e pastroi tashmë territorin tuaj. Perëndia e pastroi shtëpinë tuaj. Dhe paqja e Perëndis është me ty. Vere dorën në gjoksi jot. Vere dorën në gjoksi jot. Ju lutem, vere dorën në gjoksi jot. Dhe thuaj, paqja e Perëndis është me mua. Paqja e Perëndis është në mendjen time. Pra sipas fjalës së Perëndis, paqja e Perëndis është në mendjen time. Paqja e Perëndis është në zemrën time. Paqja e Perëndis është në mua. Paqja e Perëndis është në shtëpinë time. Paqja e Perëndis është në gjumin tim. Amen. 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 Shpalle këtë gjë. Shpalle kur vetët flesh dhe që mendja jote fillon dhe punon edhe të merr me fantazi, bind ju fjalës, mos e kap më telefonin me dorë tani. Mos e kap më telefonin të shikosh a një video të vetëm, këtë ja një video andeja, jo. Tani do të shtriesh edhe do të marrë mbash paqen që ti more. Nëse ti do të futesh të shikosh akoma çka ka bërë, çka ka shkruar ndonjë që e humbe. Atëherë, qëndro në paqen e Perëndis. Qëndro në paqen e Perëndis. Tani edhe njerë, paqja e Perëndis në mendjen time. Thuaja vetes. Paqja e Perëndis në zamrën time. Paqja e Perëndis në mua. Pra në trupin tim, në mishin tim. Paqja e Perëndis në shtëpin time. Dhe në paqe do të shtrihem. Në paqe do të fle, sepse ti o Zot më mban në siguri. Psalmi 4:8. Natën e mirë. Zoti ju bekoft.